Mirëmbrëma, mirë se erdhët në nderuar televizionistë, mirë se erdhët në Top Channel. Do të flasim sot për super dosjet që duket se kanë trazuar sidomos skenarin politik dhe diskutimin politik të ditës. Sigurisht ka ndodhur më shumë se kaq, por kemi parasysh që opozita ka marrë një vendim drastik, nëse do duam ta quajmë kështu, pikërisht duke u nisur nga këto dosje, pasi në diskurin e saj politik, dosja 184 dhe 339 janë një nga shtyllët kryesore ku ajo bazon dhe justifikimin e vendimit të saj ekstrem për djegjen e mandateve. 184 dhe 339 që janë dy dosje sipas opozitës, të cilat tregojnë që zgjedhjet në Shqipëri janë blerë nga mazhoranca. Në fakt, çfarë janë këto dosje? Çfarë ka brenda tyre? Nëse dim diçka për 339-ën, ende asgjë nuk dihet për 184-ën. 184-a njihet si dosja e Dibrës, 339-a si dosja e Durrësit, ajo e Avdylajve, Dako Avdylaj. Çfarë për ligjin këto dy dosje brenda tyre? A janë këto super dosjet që rrëzojnë qeverinë? Por bashkë me të do flasim edhe për dosjet babale. Jo më kot pasi me ne është në studio Ervin Salianji, i cili është i pandehur i kësaj dosje. Ndaj kemi quajtur edhe super dosjet. Mirëmbrëma, mirë se erdhe Salianji. Mirë se u gjej. Do flasim sot për këto çështje bashkë edhe me një panel opinionistësh dhe gazetarësh. Me mua është Anton Abileka, i gazetar Dosja Pikal. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Kikia, gazetar, redaktor Klan Plus. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët, Basir Çollaku, gazetar gjithashtu, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Drejtori informacionit në Shijak Televizion, ta përmendim për halët Patjetër të ngjarjes, të realitetit. Patjetër. Gazetar pra që operojnë çdo ditë me informacionin, me lajmet, me ngjarjet që kanë në duar informacione të ditura dhe ende të paditura. Unë dua ta filloj me dosjen 184. Edhe sot ka folur Lulzim Basha, edhe gjatë ditëve të kaluara ka folur për këtë dosje misterioze që në fakt deri tani nuk ka dalë asgjë në publik nga kjo dosje, ndryshe nga 339-a ku disa përgjime tashmë kanë dalë dhe mbi të kemi zhvilluar emisione dhe debate, intervista, kemi pasur edhe zotin Dako këtu në studio. 184 vazhdon akoma të jetë një mister. Vjedhjet e supozuara, të paktën e pretenduara nga ana e opozitës, pikërisht në zonën e Dibrës. Kush është filmuar me kë, çfarë i jep kujt. Ndiqni një material të stafit Open. Prej disa ditësh kryetari i Partisë Demokratike artikulon në publik dosjen 184, dosje e cila hetohet nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Uroj ta dish se çfarë përmban edhe dosja 184. Të gjithë politikanët e përfshirë me kokat e krimit organizuar do të shkojnë para drejtësisë. Dosja 184 i referohet zgjedhjeve të parakohshme për kryetar bashkie në Dibër të shtatorit 2016, pasi nga detyra u shkarkua Shukri Xhelili. Në atë kohë, Partia Demokratike akuzoi mazhorancën për ngritjen e një skeme për blerjen e votave me qëllim që fitues të shpallej Muharrem Rama, kandidati socialist. Për çështjen në fjalë, PD depozitoi edhe një kallëzim penal. Këtë histori e ka investiguar dhe Birn dhe Zëria e Amerikës dhe sipas tyre pas kallëzimit janë vënë në përgjim rreth 20 numra telefoni, ku flitej për blerjen e votës dhe mes tyre janë dëgjuar dhe zyrtar të lartë të PS-s. Hetimi i dosjes gjithashtu ka ndoruar disa duar prokurorësh dhe aktualisht ndodhet në tavolinën e prokurorit Klodian Braho. Përgjimet duket se përbëjnë dhe volumin më të madh të kësaj dosjeje, e cila pretende zbardhjen e 60 CD-ve me biseda telefonike. Fenomeni i shitblerjes së votave në Dibër ishte objekt dhe i emisionit Fix Fare në atë kohë. Tashmë opozita thotë se është e vërtetuar që zyrtar të lartë të PS-s në Tiranë, por edhe drejtues lokal atje, janë kapur në përgjime për blerjen e votave. Ndërkohë, gazetari Lorenz Vangeli tha pak ditë më parë se Selia Blu po përpiqet të lidhë kryeministrin e vendit me biseda me një personazh të njohur të asaj zone, i cili mendohet se është filmuar në ndarje parash. Salianji, çfarë është 184? Çfarë ka, kush përgjohet, kush del nga këto përgjime, nëse mund ta thoni, pasi është një nga dosjet që artikuloni çdo ditë? Ka një javë të paktën që kryetari i opozitës e ka artikuluar apo ka thënë në publik që ekziston edhe një dosje tjetër 184, po të merremi apo po të themi edhe më shumë është një mekanizëm apo një skem apo një shëmti, quajeni si doni, e blerjes votave në çdo qark, në çdo zonë, në çdo qendër votimi. Ne kemi dieni për dy dosje, 139 që është bërë tani më e famshme për shkak të publikimit nga Zëria e Amerikës, nga gazetarët, 339 në fal.
në cilën duhet të thënë që në përgjim nuk kanë qenë për shitblerje votash, por ka qenë për një laborator në hast të heroinës, se harrohen edhe laboratorët të heroinës dhe të kokainës nga që e mbulon vëmendja mediatike dhe me të drejtë. Do flasim detaje se i kemi ndarë pjesë e emisionit, do flasim një pjesë të veçantë. Për çështjen konkrete, ne supozojmë, apo e thatë pak më përpara me të drejtë gjithë supozimet që janë në publik, ne kemi dieni si opozit, por ajo që ka dieni të plotë dhe që duhet vepronte dhe që sot duhet kishte qartësuar situatën është prokuroria. Dienia jonë është që në të njëjtën mënyrë, me të njëjtat skema mafioze, me njerëz me precedent penal, ka shitblerje të votës nga eksponentë të tjerë të lartë të Partisë Socialiste. Sot Basha në Korç ka përmendur një pjesë në një pjesë të fjalimit se si një prej të dënuarve për trafik ndërkombëtar droga i arrestuar, i ka çuar video Ramës dhe ai ka dalë kjo është e 339-ës. Jo, nuk kemi thënë vetëm për 339-ën, ka thënë për një pjesë, për disa dosje dhe këtë ka thënë si një episod. Pa diskutim që unë nuk jam tani, të themi, A flitet... Në korridor të opozitës flitet se ju e dispononi. Tani, mund të thoni këtë, e disponon opozita 184, ndosje 184 apo jo? Ne kemi dieni, atë disponon prokuroria e cila duhet ishte vendosur dhe duhet vendosej në lëvizje dhe në dienin tonë disponojnë edhe pjesë të rëndësishme të medias. Ne kemi marrë dieni dhe pa diskutim që presim që të publikohet. Por në momentin që marrim dieni dhe kemi informacion për burime zyrtare, siç janë përgjimet zyrtare të bëra nga ana e prokurorisë së shtetit, ne reagojmë dhe kemi qëndrimet tona. Për shkak të dokumentimit këtyre aferave dhe për shkak të mosveprimit të prokurorisë dhe të policisë shtetit, ne kemi marrë, në rastin e dosjes 339, ne kemi marrë edhe një vendim me të drejtë e thatë ju i pa precedent për të rikthyer edhe një legitimitetin e institucioneve. Do flasim për dosjen Babale ku ju shef edhe juve të pandehur, do kemi edhe një lidhje drejt për drejt nga Kosova që ka lidhje drejt për drejt me dosjen Babale. Problemi ku duat ndale mund pikë së pari është 184, pasi ju duket sikur gjithë diskurin tuaj politik i keni përqendruar në këto dosje dhe çfarë tregojnë ato? A është e vërtet në korridorit e opozitës flitet se kjo dosje, për cilën ju si shtoni keni dieni, po nuk e dispononi, sipas informacioneve tona e disponon dhe opozita, po ndoshta kjo është ajo që duhet thoni, është e vërtet që del kryeministri Diri Rama i përgjuar? Ne nuk e kemi ngritur as diskurin, as narrativën tonë në publik mbi dosjet. Mbi dosjet, qeverisja apo qeveria nuk po qeveris, po përpiqet të mbyll skandale. Ne nuk po japim alternativë, jo se nuk e kemi, po se shqiptarët janë të fokusuar vetëm te skandalet që prodhon qeverisja në mënyrë të përditshme. Ne jemi duke thënë që shteti nuk funksionon, që institucione nuk ka dhe këta po ilustrojmë me dosje konkrete. Kështu që në këtë kuptim kjo është një pjesë tjetër e gjithë skandaleve që po prodhon qeveria. Dosja 184 të bërë një prezantim, është ka filluar një javë para zgjedhjeve të 2016-s lokale të parakohshme në Dibër, me padit Partisë Demokratike. Kjo është ajo që dimë ne publikisht, sepse nuk mund të... Prokuroria e krimeve të rënda pas padisë Partisë Demokratike vendosi ta hapte një hetim dhe për këtë u detyrua të bënte edhe përgjim të personazheve në fjalë. Nga informacionet që kam unë në përgjime kanë dalë dhe pastaj janë përgjuar 10 drejtues lokal të Dibrës, duke përfshirë shefin e komisariatit, drejtorin e policisë, drejtorin e spitalit, drejtorin të tatimeve, drejtorin e arsimit, gjitha drejtorët të cilët vareshin vendet e punës e tjera tjera. Çfarë thuhet në dosje? Në dosje thuhet që jo vetëm janë bler para, ka disa shitblerje vota. Shitblerja e votës është realizuar në mënyra të ndryshme, dhënia e parave, premtimi për vende pune, por edhe shantazh. Domethënë, njerëz të cilët nuk pranonin ta shisnin votën për të votuar kundër Partisë Demokratike, se kishin bindje që nuk duhet votonin kundër Partisë Demokratike, u merreshin kartat e identitetit dhe nuk do të shkonin në votim. Pra, këto janë 3 akuzat që ka pas dosja. Është e vështirë që të ketë Partia Demokratike dosjen, të them drejtën, me sa di unë, me sa kam informacion, sepse dosja ende nuk është zbardhur asnjë gjë në dosje, janë shumë pak gjëra të zbardhura, sepse materiali i dosjes ka qenë shumë i rrezikshëm për karrierën e prokurorëve të cilët e dispononin atë. Pra, janë akoma në kaseta të pa zbardhura,
Sigurisht, përmbajtja e kasetave duhet dihet nga prokurorët të cilët janë marrë, dhe besoj që një nga prokurorët që e di këtë është Hajdar Mataj, por nuk mund të themi nëse ka fashikuj dosja të cilët mund të disponojë dhe Partia Demokratike. Besoj që Partia Demokratike më shumë tani është në dijenit përmbajtjes kasetave, besoj që duhet jenë mira orë përgjim aty, janë shumë kaseta edhe të kjo dosje, por për shkak se ishte shumë herët, sepse... Në informacionin tënë, kush është përgjuar dhe çfarë implikon? Ja thash, pra, janë përgjuar këta drejtuesit kryesor lokal. Pra e përjashtonin faktin që... Pas këtyre, në telefonatat e këtyre i kanë quar pastaj tek lider politik si ministra, që janë bërfshirë, mund di më shumë Basiri, që janë bërfshirë në telefonata me këta, dhe me njerëz të krimit pastaj, të cilët janë angazhuar në këtë çështje. Dalin 2 ministra të qeverisë me sa di unë, dalin njerëz... Ish ministra apo ministra? Ish ministra, s'janë tani, ishin atëherë ministra. Themi emra? I kemi emrat? Basiri besoj do të di më shumë, se... Antoni nuk do t'i thotë, sepse e di shumë mirë një lloj si unë, besoj është zoti Gjiknuri, njëri nga ish ministrat, për cilin dyshohet se është pjesë e kësaj dosje. Po ta marrin nga 2016 janë gjërat edhe për ne janë të ditura, vetëm një renditje e thjeshtë, stop, emisioni investigativ në atë kohë e nisi me pajën filmike të blerjes votave. Ka qenë më tej shefi komisariat apo drejtori policisë Targaj, i përfolur, i akuzuar, i dyshuar dhe në pretendimet e prokurorisë ka qenë pjesë e kësaj historie. Njëkohësisht, pas pak muaj pas zgjedhjeve, vllai i tij është kapur, është arrestuar në Lezhë me kokainë, vllai i shefit komisariatit, duke e plotësuar skemen e kësaj historie. Por një nga aktorët, nga personazhet që mendohet të jetë pjesë e kësaj dosje, është edhe një personazh që opozita e ka lakuar dhe akuzuar shpesh, si pjesë ndikimit dhe përfshirjes në këtë zgjedhje, se si është Ymer Lala, a është pjesë e kësaj dosje me ministra, me drejtori policie, me shefi komisariati, por pjesë e këtij pushteti për të prodhuar rreth 4000 vota më tepër për subjektin fitues të asaj kohe. Unë besoj që ka edhe emra të tjerë pushtetarësh nga qendra, nga Tirana, që kanë qenë të deleguar. Në informacionet tua, rezulton kryeministri përfshirë në këto përgjigje? Edhe unë jam për 2 ministra, njëri është u marrë me një dosje tjetër i herë dhe ka radhë mbase për të mbritur 884, por ministri i deleguar në qarkun e Dibrës për zgjedhje ka qenë zoti Gjiknuri dhe dyshohet paku se ky është ministri që është pjesë e kësaj dosje, 184-s. Personazhet vendes drejtuesit vendor të pushtetit, të gjithë drejtorët që Abileka përmendi, shefi komisariatit, Robert Aga, edhe Targa ishte drejtori kemi përgjime, kemi filmime, çfarë dini më tepër për këtë dosje? Ka filmime? Ka filmime dhe ka personazhe të cilët të botës së krimit që çojnë para dhe shoqërohen nga mjetet policisë. Shoqërohen nga policia se ku të çojnë, si të çojnë. Njëkohësisht një element tjetër në dijenin time së paku i kësaj çështje është edhe kontingjent kriminal të cilët kanë qenë pronar parcelës të Shashit. Ata kanë luajtur një rol të rëndësishëm në këtë historik zgjedhor. Kanë qenë në databazën e policisë sepse ata merren taksat për të mos i trazuar dhe kanë qenë në instrument elektoral dhe në pjesë e kësaj çështje, pjesë e kësaj dosje. Pra nuk rezulton që kryeministri ka qenë i përfshirë. Po ju pyes të gjithë sepse ka qenë një nga thashëthemet mediatike kjo gjë. E kanë bërë Në telefonata ka shkuar për të bërë. Ka një takim mbase të një personazhi të rëndësishëm të kësaj historie me eksponent të lartë të mazhorancës pak rreth një javë më parë, që një personazh të rëndësishëm të kësaj dosje thash, rreth një javë më parë, për të vazhduar kontratën të cilët nga majoranca nuk i është rifreskuar. Për të vazhduar kontratën e mbajtjes së pushtetit. Pse na e bën kaq misterioze? Nëse ju dini që është Ymer Lala, unë nuk po ja prish. Jo, vetë përmendë pak më parë. Okej, Kikia. Shikoj, jemi në kushtet kur asnjë nuk e ka dosjen, dhe gjithë flasim për dosjen, me emra, mbi emra, kush është përgjuar, kush është filmuar. Unë mendoj që jemi ende në kushtet e teorive konspirative, apo në kushtet kur vëmë në sken ato që pjesërisht i përfiturojmë se çfarë ka ndodhur dhe pjesërisht të dëgjuara. Nuk ka qenë sekret manipulimi i zgjedhjeve në Dibër, duhet kemi parasysh që zgjedhjet u mbajtën në një moment shumë delikat politik, ku vinin pas një degradimi apo degenerimi publik që u bë kryetarit bashkisë në këtë zonë pas një afere seksuale.
ishte në kulmin e forcimit të luftës politike mes dy palëve për shkak të masivizimit, kultivimit kanabisit dhe zgjedhjet në Dibër ishin një vit përpara zgjedhjeve të përgjithshme dhe kjo do shërbente si një lloj testi se si do fryj era në zgjedhjet e përgjithshme, ndaj po të kujtojmë tani 2016-ën, shikojmë se si u shkarkuan të tëra baterit e qeverisë, a thua në Dibër vare i fati i Shqipërisë. Dhe jo bësh fjalë për thjesht për një bashki të nivelit 3. Por, ashtu si treguan edhe zgjedhjet e përgjithshme, aty pati një angazhim, jo pak të elementit të përfshirë sipas opozitës edhe në afera kriminale që prodhuan edhe deputet më pas. Kemi parasysh vajzën e një personazhi për cilën opozita e lakon shpesh, siç është Ymer Lala, ku lidhjet politike bën që në atë zonë të shfaqet dhe të fitojë një parti që s'kishte kaluar asnjëherë asnjë çam dhe jo të kishte më antar apo mbështetës. Përgjimet për cilat flitet, diskutohet, unë personalisht jam i prirur të marr të gjitha me rezervë, përderisa ende nuk është jo të bërë publike, po të paktën në rastin e dosjes së Durrësit u publikuan, jo për meritë të ndërkujt, por për meritë të dikujt që me sa duket donte që ato 5 rreshta që mbajten me ushqim politik dhe mediatik mjedisin tonë për disa muaj, u hodhën për konsum për arsye të brendshme politike brenda mazhorancës. Për dosjen e Dibrës, absolutisht opozita nëse nuk ka realisht gjëra të zbardhura nga dosja, të cilat druaj që mund t'i ketë pasin fundit, ato ende janë pronë vetëm institucionit prokurorisë dhe as i ka as avokatët në dorë. Dyshimi im është që Partia Demokratike... Fakti që nuk i kanë avokatët në dorë, nuk do thotë që prokuroria se ka çuar dikujt, se kjo është një telenovele e njohur tashmë. Kur prokuroria janë 3 novë, është nga prokurorët që e ka pasur në përgjithësi për dosjet e ndryshme, që e ka filluar dosjen. Janë 3 novë është shkarkuar nga vetingu tani. Diçka nga përmbajtja e dosjes edhe mund të folur. Në rastin më të mirë Partia Demokratike thjesht di se çfarë ka ndodhur. Dhe nëse flitet për përgjime, di që nëse është përgjuar Antoni mentori tjetri, di se çfarë kanë bërë. Dhe është pra në kushtet e deduksionit. Jo se mund të ketë gjëra të shkruara përpara. Ja ku ta e thotë, ti bëj një pyetje se kemi. Atëherë jemi duke pyetur dhe unë ndoqa pikërisht me vëmendje përgjigjen e zotit Saliani dhe mungoj përgjigje që po, ka 5 letra të shkruara që mund të na e konfirmojnë këtë gjë. Pa diskutim që për çdo aferë që ne kemi denoncuar, kemi nxjerrë më pas dokumentacion plot. Do nxjerrim prapë. Për çdo rast. Nuk ka diskutim edhe prova konkrete. Nuk ka diskutim që në fillim, në nisje, kur edhe vetë kam qenë mes parcelave me ashash në ish fshatin e ministrit, në fshatin e ish ministrit të brendshëm, nuk ka pasur reagime. Kur thoshin me që është i lidhur me abilajt, apo kur thoshte Zagani që Sajmir Tahiri bën trafik ndërkombëtar, shumë pak njerëz besonin. Pavarësisht se ne ishim mes provave dhe flisnim provat vetë. Tani për dakord, jeni këtu në televizionin më të madh, na thoni çfarë është shitet katra. E mbani pezull për një javë gjithë opinionin publik. Nuk ka diskutim që ne i kemi faktuar akuzat tona për Tahirin, për Xhafajn, për gjithë ish-ministrat që sot janë të shkarkuar me detyrim nga Rama për fshirë dhe pa diskutim për çdo rast janë të faktuara. Ke një dënim në Itali të abilajve prej 4 vite këtu, apo 5 vite, nuk i ka hyrë gjëm në këmbë, kanë qenë gjithkohon pa asnjë lloj tërësisht në mbrojtje dhe pa asnjë lloj hetimi. Këtë një situatë në vllajën e tij. Çollaku ju denoncuat Sajmir Tahirin. Kemi nisur ne me Sajmir Tahirin që ditën e parë deri ditën e fundit. Po mirë, po kështu ta kalojmë Tahirin, ta kalojmë Gjiknurin, ta kalojmë Sejdinin, ta kalojmë Dakon, i kemi denoncuar gjithën e pavarësisht se harrohen. Ne jemi duke thënë që ka një dosje tjetër që prokuroria duhet veprojë. Ne po shpresojmë që prokuroria të veprojë. Ne do nxjerrim dokumenta. Këtu ka skandale edhe më të mëdha. Një minutë. Pa diskutim që po. Që ka vepruar, sepse në fundit, nëse janë bërë përgjimet i ka bërë prokuroria, nuk i keni bërë ju. Jo, ka një diskutim tjetër që jemi të sinqert deri në fund. Po ja u them tani si ka ecur apo si ka vazhduar historia me prokurorin, se edhe në rastin e Sajmir Tahirit ka qenë njësoj, apo në shumë raste tjera të aferave të qeverisë, që prokurorët që i kanë pasur këto, ose janë shpërndar, ose janë transferuar, ose janë larguar.
Pra një pjesë e tyre kanë fituar edhe të drejtën gjykat, siç ishte rasti i prokurorëve të dosjes Tahiri. Pra i hoqi nga dosja dhe i transferoi në prokurori të tjera me ndërrimin e prokurores së përgjithshme që u bë e përhershme tani. Dhe në këtë kuptim prokuroria e ka bërë punën si institucion, por puna finale e prokurorisë është o e pushon këtë ose e çon gjykat. Tani në çdo rast duhet të çojë gjykat, sepse nuk ka më tagër prokuroria për ta mbyllur. Prandaj ne themi që kur nis një aferë në 2016 dhe ka 3 vite, po ç'a bën me prokuroria me këtë dosje? Dhe ne punën si politikanë se si po gjen ka një problem me prokurorinë si mësme. Si shtata Belega prokurori para kësaj çështje është Gen Trenova. Prokurori i parë i cili u shkarkuan nga vetingu dhe në të gjithë seansat dëgjimore, çështje profesionale, pasorie, morale, nuk kishte asgjë për Trenovën, ashtu siç nuk ka pas për Sevdarin, janë 2 modelet të cilën janë shkarkuar për një arsye as pak profesionale edhe ligjore. Prokurori tjetër i kësaj çështje, flasim për Dibrën, ishte Besim Hajdarmataj. Edhe mbi të u gjet një gjë në Matan, një çështje tjetër e cila prapë si përkiste profesion dhe u qua, u degdiste edhe tjetër. Pra i larguar prokurorët që kishin që po shkonin, po hetonin, po mbyllin hetimet sepse duhej bërë një gjë. O hiq prokurorin, o hiq dosje. Nuk ka gjë tjetër, ç'a duhet bësh? Po thuaj që është e qëllimshme. Si tjetër pa qëllimshme, po do hiq prokurorin kush do hetoj aty? Ai komshiu i prokurorisë. Po dikush do vi, se dosja e qëndron aty. Po sigurisht dikush do vi, prandaj jemi nga 2016. Jemi nga 2016, ka 3 vjet hetim. Çështja Hajdari ka zgjat 3 vjet e gjysmë vrasja e shekut. Pastaj është prokurori i tretë, Klodian Braho. I cili ka në dorë. Ka në dorë. Pra janë disa prokurorë dhe nga një vit secili prokuror ti marrësh, apo nga 6 muaj ti mundesh ta shkërmoqësh dosjen sepse ka dhe afate hetimore, ka dhe procedura, ka dhe një tur tjetër. Përveç kësaj, ka dhe një element tjetër të kjo dosje. Pronarët e parcelave të Hashashit në Dibër, si edhe në zonë tjerë, por kryesisht këtu ku ishte kulmi i kultivimit, kanë qenë përgjegjës për lagjet caktura, për zonë caktura, për qendra caktura votimi për rezultatin. E kuptoj. Atyre caktoi sa vota do marrësh, ndryshe parcela asgjësohet ditën e hënë. Ky ka qenë marrëveshja e policisë sepse ata e kishin dorë, e dinin. A faktohet kjo gjë? Brenda dosje, del në dosje kjo. Sigurisht që po. Nëse nuk e heq zonja e fashikujve. Ne ka një pikpyetje shumë të madhe te kjo dosje, është kjo. Pavarësisht përmbajtjes së fashikujve, është kjo që dosja 184 është e hapur në 2016. Ka afate ligjore që duhet të shkojnë ose të shkojnë në gjykat ose të mbyllen. Ose të pushohet. Pra, asnjëra nga këto nuk ka ndodhur në afate ligjore. Dhe çfarë ndodh për më tepër? Dosja 3391, e cila është hapur 2 vjet më vonë, në 2017, në 1 vit e gjysmë më vonë, ose 9 muaj më vonë, diçka e tillë, ka ecur më shumë se dosja 184. Dhe arsyeja pse ka ecur dosja 3391 më shumë se dosja 184 nuk është se prokurorët aty kanë guxuar më shumë, sepse dhe aty është ndjekur e njëjta taktik me prokurorët, por sepse në atë dosje 339 u futën gjermanët, u futën partnerët e huaj, për shkak sepse ajo dosje nisi si një dosje trafiku drogës dhe pastaj përfundoi si një dosje zgjedhjesh. Dhe kjo është vetëm arsye që ajo dosje ka ecur më shumë se dosja 184. Pra, në dorë të prokurorisë shqiptare, këto dosje nuk mund të ecin. Në ato kanë presion, pa urdhër. Kjo 339 eci me gjithë ishte më vonë, sepse u futën partnerët ndërkombëtar dhe u detyruan të zbardheshin disa nga. Me të drejtë, zoti Kikia thot, apo edhe shumë në opinion, i kërkojnë provat në aty për atyshme. Ne në afat të gjatë i kemi nxjerrë, i kemi stërthënë dhe i kemi stërprovuar gjithë akuzat që kemi bërë në publik. Ne po themi që pushteti sot është personal dhe që institucionet përdoren personalisht nga kryeministri. Qoftë prokuroria nuk funksionon, qoftë gjykatat nëpërmjet presionit, qoftë policia që përdoret personalisht, unë kam rast konkret dhe u ilustroj prapë. Ne kemi rastin, pa diskutime, unë ju tregoj tani po doni ju, se si policia e shtetit, skuadra operacionale, për turp në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me skandalin Watergate, kur përgjohej Selia kundërshtare dhe dorëheqjen presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në Shqipëri përgjohet kryetari i opozitës dhe Selia e opozitës. E dini ju apo jo? Jo, sigurisht që nuk e dim. Ne kemi ta faktoj unë. Në të njëjtën dhe një super
ta faktoj unë, pa diskutim. Unë nuk kam dalë në njërë pa fakta. Dhe po ju them që këto janë super skandale, njësoj si dosja 184, 339, në cilën... Jeni akuzuar për kallëzim të rem, Salianji. Po nuk ka diskutim, unë jam për agitacion e propagandë. Çështja është që unë ju solla një foto se sa e kanë bërë fashikullin e shkaq, aty nëse do të kishte prokurori, do të kishte shumë njerëz që nuk ka diskutim që... Deklarimin për çështjen e përgjimit. Ja u jap tani, doni të shkoni se si përgjohet. Po, nëse eni mund ta mundsoj. Nëse mund ta vendosë se si, unë po ju... Çfarë ka aty, na shpjegon Këtu është fasi... Asistentja e studios Unë po ju them të vetëm një pjesë në fashikullin gjyqësor, që është sekretet timor dhe unë nuk mund ta nxjerr, ka shumë në çështjen që kam unë, të themi, për agitacion dhe propagandë. Në ngarkim ka shumë çështje, shumë përgjime, telefonatash, shumë vëzhgime ambientale etj. Për turp të tyre apo për shkak se ju ka rrëshqitur, zyrtarisht prokuroria ka dalë në pjesën e parë kur ka qenë me dyer të hapura në gjykat. Ne kemi marrë apo disponojmë një pjesë të dosjes ku duket që forcat operacionale të policisë shtetit përdoren për të survejuar apo përgjuar kryetarin e opozitës. E kemi bërë publike atëherë, po ku janë provat, ja doli dhe provat tani. Ja po ju jap tani, unë të shikoni, po ju jap vetëm 10 sekonda se si fokusohet dhe mbahet, se nuk duhet që t'i nxjerr të gjitha sot, për është turp, apo dhe gazetarë kolegë tuaj se si përgjohen, apo përndiqen për gazetarë opozitarë, apo se si edhe studio televizionesh, apo këtu ku bëhen debata, ndiqen gazetarët. Kemi të bëjmë me një filmim, me foto, me çfarë kemi të bëjmë? Ka filmime, foto dhe përgjime, qartazi ku ka gazetarë në survejim, ku ka kryetari në opozitës për turp në mënyrë. Unë ju kam treguar kaq dosjen të cilën nuk do ta nxjerr dhe kur të jetë në gjykat do merrem se është pjesë e sekretit e timor. Unë po ju jap sot vetëm një fragment të qartë se si në mënyrë skandaloze policia e Tiranës përdoret privatisht për të mbajtur në survejim Partinë Demokratike, por çka është më rënd kryetarin e opozitës. Dhe shikoni se do duket qartë se si e fokusojnë makinën edhe Selin para dhe mbajnë gjithkohën në vëzhgim makinën edhe Selin e Partisë Demokratike dhe në pas edhe momente tjera, apo makina që janë aty duke thënë kemi frikë, nuk kemi frikë. Ky është një skandal i pa imagjinueshëm, kryetari i opozitës është në detyrën e vet, opozita është në detyrën e vet, nuk ka asnjë lloj akuze për ta, ashtu siç nuk ka për mua që jam në tim, e kupton? Pra është një kapërcim i jo i të drejtave të njeriu dhe i shtetit të së drejtës që me punë, po gazetarët se si. E ka prokuroria, si e disponojnë, mua ma kanë sjell gazetarë, mua ma kanë sjell njerëz, cilët thonë ja ku është ky skandali këtu. Prandaj them që ne po i nxjerrim e do t'i nxjerrim me kalimin e kohës, nuk do lëm gjë se për çfarë i la mandatet. Ne themi s'ka institucione. Ja urdhëroni, shikojeni tani se si vendosen pjesë e kujt e timi. Dosjes Xhafaj, në vend të etohej Xhafaj, etoheshin gazetarët që flisnin për Xhafaj, etoheshin pronarët e mediave, apo mbaheshin në survejim, apo kryetari i opozitës që pra është pjesë e fashikullit pa diskutim Xhafaj, se ku ka qenë te krimet e rënda. Unë jam në prokurori tani për kallëzim të rrem, për agitacion dhe propagandë. Çështja Xhafaj ka nisur me përgjime, me survejime etj. Në vend të survejohen trafikantët, survejohet kryetari i opozitës. E thon pastaj që ka shtet, tu duhet mbaj mandatet, po për çfarë? Dhe pastaj thon çka institucione, po cili institucion ashtu? Se prokuroria, Parlamenti jo, qeveri jo, policia përdoret personalisht për të mbajtur në survejim frikën, se kjo është për të mbajtur frikën e Ramës, se çfarë do na bëjnë, le të rrinë gjithkohën. Kam bërë për mua, ju kam sjell dosjet, kam bërë një dosje kaq. S'ka lënë vrim miu pa kërkuar. Çfarë do gjente unë? Zero, kaq. Ja u kam sjell, mund të nxjerrni edhe ato. E keni foto në Ato janë vetëm një pjesë, po ja. Këto janë vetëm një pjesë e fashikullit të prokurorisë që kanë bërë time, shko pak. E kemi gati... Shko pak, nuk ka trafikant, nuk ka kriminel që ka përkajtë. Shkoni pak apo. Kjo është për agitacion dhe propagandë, dosja... Qa është shkruar? Kjo është fashikulli... Budo dhe që shiko, qa ka? Dosje dhe shikoj dhe disa CV. Aty është fashikulli... Do t'je një 3.000 faqe. Janë më shumë, se ka marrë vetëm gjysma. 3.000 faqe janë një 20 dosje me CD. Ka përgjime Çfarë ka shkruar aty? Për juve, këtu isha kurios. Unë aty përmendem vetëm nga një trafikant dhe nga një dënuar dhe nga njëri që merret me gjoba, i cili thotë që më ka porositur drejtori i përgjithshëm i policisë dhe kryetari i grupit. Unë e kemi publikuar videon aty në bisedë të lirë, tani rezulton edhe në bisedat apo në regjistrimet zyrtare të prokurorisë, telefonatat që ka ai, besoj që do të kemi kohë për ato.
Po skandali më i madh që është i pa imagjinueshëm, që ka rrëzuar president në Amerikë, Watergate-i, e ritheksoj, është sepse mbajnë në përgjim selia e kundërshtaret. Okej, se për 30 sekonda kam një hapësirë publicitare dhe nëse e ka gati regjia ose duke e bërë gati, e transmetojmë fillim pjesës tjetër. Si të duket kjo që thot Salianji që përgjohet lideri i opozitës? Kjo kërkon një shpjegim shumë detajuar nga prokuroria, se nëse nuk ka një shpjegim, është vërtet skandal. Policia e shtetit. Nëse nuk kanë një arsye policia e shtetit ose prokuroria shumë të fortë që ta ketë hetuar, ose nëse ka ndodhur rastësisht, duhet ishte fshirë, nuk duhet ishte fare në fashikull. Duhet vendim gjykate. Duhet ketë vendim gjykate, nëse nuk ka vendim gjykate për sa për më tepër, është një skandal shumë. Është një sport i njohur në Shqipëri. Domethënë që në Jo, po nëse faktohet kjo është ne këtë e marrim me mend, që në 93-shin nuk ka pasur dëshmi. Kemi dëshmi që përgjimet e kundërshtarëve politikë dhe mediave kanë qenë. Unë kam qenë gazetar i kronikës zezë në kohën kur ka qenë Berisha president dhe çdo gazetar se ishin pak në atë kohë, për fat keq, kishim nga një makinë shikut nga mrapa në një Volkswagen ngjyrë blu, ngjyrë jeshile, sepse ato ishin makinat e reja që sa kisha marrë shërbimin sekret. Dhe më vonë përgjimet kanë qenë pothuajse sistematike, ku të bëra publike, ku të pa bëra publike, por pas 30 vjetësh mendoj se është tepër. Tani është absolutisht e papranueshme. Ka dhe diçka tjetër që ne nuk duhet ta shmangim kështu, jo. Se mua më intereson se bëja tani që e bëta shumë. Ka pasur një pajisje për gjuse dhe ka pasur vendim gjykate për ish-drejtorin e MC Keçer, po, për ish-drejtorin e përgjithshëm policisë për përgjime të palishme. Pra këta tani kaluan nga përgjime të palishme, kthye normë që e kemi shtetin edhe me ligj. Pse mos i përgjojmë edhe këta? Pse mos i rrim brapa? Pra është skandali pa imagjinueshëm, jo vetëm pas 30 vitesh, por nuk kam listohet. Në 2012 u akuzuar Shiu që duke qenë dhe Ministria e Mbrojtjes afër Partisë Socialiste, përdorën aparatura për përgjim ambiental të Partisë Socialiste. U bën një skandal atëherë që u kërkua që të merreshin në materiale dorëzime të tjera, nuk u vërtetua dot, por ishte një skandal shumë i madh. Në përgjithësi për përgjimet gjitha palët kanë akuzuar sepse shumica këtyre janë Ky është rasti i parë ku ne kemi një dëshmi që policia pas ka ndjekur kryetarin e opozitës. Dëshmi që na duhet ende ta shohim, atëherë do të bëjmë kështu. Kalojmë në një hapësirë publicitare dhe më njëherë më pas shpresoj të kemi gati nga regjia materialin që sapo solli Salianji, i cili sipas tij vërteton faktin që policia operacionale ka përgjuar liderin e opozitës, njësia operacionale e policisë ka përgjuar liderin e opozitës Luzim Basha. Publicitet dhe më njëherë sapo të rikthehemi. Rikthehemi, okej. Materiali të cilin na e solli Salianji e kemi gati, sigurisht. Duhet theksuar që është zyrtar nga zyrtar është pjesë e fashikullit prokurorisë, nuk ka asnjë nxjerrje të sekretet e dimor, sepse ka dalë dhe ka qenë pjesën e parë kur ka qenë vendimi i gjykatës me dyer të hapura. Ajo që ka sot akoma ne nuk e kemi, si kur flas ne themun edhe gazetari apo dhe avokatët që po merren me këtë çështje, është edhe zëri i personazhit në fjalë apo dhe veprime të tjera që prokuroria duhet ne kishte vendosur në dispozicion shumë kohë përpara. Pra, është një super skandal që besoj që petët. Atëherë, për gjithë ata që erdhën në këtë moment para televizorit, në pjesën e parë Salianji foli për një super skandal sipas tij, ku vërtetohet nga këta fashikuj që sapo përmendi që njësia operacionale e policisë ka përgjuar liderin e opozitës. Të shohim për çfarë bëhet fjalë, ose bona e dha, e ka regjia tashmë të kopjuar dhe mund ta ndjekim për çfarë bëhet fjalë. Është një regjistrim video për pak sekonda. Salianji na e shpjegoi. Duket qartë, ajo është po ta ktheni. Si do ta kthej? Kam 3 ditë, shiko, mos e lini me një sa e mini. Regjia më jep audio në studio. Kjo është makina e kryetarit të opozitës, aty është kamera instaluar përballë selisë së Partisë Demokratike. Dhe më pas policët që komunikojnë me njëri tjetrin, kur hyn edhe më në thellësi, thonë mos u tremni kaq shumë se un kam gjithë ditën që bëj këtë punë etj. Pra, e shikojeni se çaj interesi kanë që të mbajnë në survejim apo në përgjim të, secili mund të ketë komente vet. Kam 3 ditë, shiko, mos e lini me një sa e mini.
Pra edhe njerësh, një material për pak sekonda, kjo është targa e makinës së liderit të opozitës, duket që fokusohet në një kamera nga larg. Nga njësia operacionale e policisë shtetit. Pra, policia shtetit përdoret personalisht se duhet kujtojmë që në ato momente ka pas edhe lajm që familja dhe kryetari i opozitës mbahet në survejim, ku i keni pamja tani që vërtetohet qartazi që kanë mbajtur survejim jo vetëm jashtë, po edhe brenda selis. Me kamerat instaluar përballë, madje bëjnë edhe provat e makinave se ku hyn se ku delet tjetër. Kaç kemi deri tani, po të shohim. Ka tjetër material. Sepse ka që të ofroni tani për publikun. Aty janë 40 CD. Unë kam flas për përgjimin. Përgjimin konkretisht selis, se aty duket e Selia përveç... Po pa tjetër. Unë sot kam marrë vetëm kaq sa nuk bën nxjerrjet sekretet e timor. Besoj që me kalimin e kohës do të kemi materiale të tjera. A keni ndërmend, edhe pse vendimarrja mund të mos ju përkasi ju personalisht për një tjetër stafi në Partinë Demokratike, për t'ju drejtuar prokurorisë lidhur... Tani unë i bëj thirrje edhe stafit e prokurorisë që të reagojë në lidhje me këtë gjë, se ashtu si tha Salianji, është realisht do të ishte rënd. Më thënë, a ka një ide për të paditur policinë e shtetit për përgjimin e taligjshëm? Nëse është në dosje, do të jetë patjetër me vendim gjykatës, se nuk mund të çosh një material nga prokuroria në gjykatë ta marrësh në bus larg se ta çosh ta fusësh në dosje. Nëse Lulzim Basha është përgjuar me vendim gjykate, do të ketë një arsye për çfarë përgjohet. Sigurisht do të ketë një indicie, do të ketë një pretendim për një vepër penale. Zëdhënësin e policisë edhe kjo gjë ka pa aty përgjigje dhe fut aty, pa vendim gjykate, pas gjë. Këtë video që e parë që ndeshëm me një rast të tillë. Në cilën dosje ndodhet ky vëzhgim, po e quajmë tani, sepse në dosjen Xhafaj. Pra, ka pas një hetim të gjatë për trafik ndërkombëtar drogë, edhe me përgjime, edhe me survejime tjetër. Përse Xhafa rritet e Selia e Partisë Demokratike? Kjo është pjesë e një, të themi, nuk di se qa... Ska qenë periuda kur hetohaj se ku hyri ku doli Babalja... Kur ka qenë denoncimi, po nuk besoj se makina e kryetarit të opozitës ka lidhje as me Babaljen, as me Xhafajn edhe as me një, dhe Selia e Partisë Demokratike. Kështu që po dashini, ata janë të fokusuar qartazi, dhe nuk e di sepse fokusohen edhe të targa mbase për t'ja u treguar shefave të vetë me se cila është makina, qa kanë vendosë etj. Kështu që prandaj them është skandal, nuk ka lidhje me vendim gjykate, nuk ka vendim gjykate. Duhet tjetë, madje nuk kam qenë asun në survejim, sepse nëse... Ka stile për Lulzim Bashën, ndoshta s'janë, por fakti që ata kanë hyrë në selinë e Partisë Demokratike, duke hetuar kundërshtarin për nën opozitën, ku është dhe zoti Basha, ku janë është gjithë opozita. Nuk e dim, pas është dhe nga larë, se është një fokus. Policia kthej dhe do Po përgjojnë Selinë e Partisë. Mos harrojmë që ministri i brendshëm ka qenë personi që akuzohej për to. Është më mirë se kur të ketë një emër se të jetë duke përgjuar personalisht për interesa personale dhe në konflikt interese. Nuk mund ketë vendim gjykate që të përgjohet Partia Demokratike. Nëse konkrete pa vendim gjykate është totalisht. Kështu që është më mirë që të jetë Lulzim Bashës i emër dhe të ketë një vendim gjykate për këtë, se sa të jetë Partia Demokratike në survejim. Me aq sa figurë kemi tani, jemi në kushtet mendoj unë kur të gjitha hipotezat janë të mundshme ku makina e policisë aty mund të ketë qenë për një operacion krejt tjetër, për cilën se jemi ndeni asnjëri për nesh, dhe s'kemi pse ta dim, dhe në mënyrë anësore apo spontane është fokusuar edhe hyrja e Partisë Demokratike dhe vendi ku mbahet Partisë Demokratike. Pse duhet ta bësh prezant? Si duhet ta përcjellësh si pjesë provash në gjykatë që nuk e se ku e kap fare, po jo që e kanë futur aty, atyre u ka shpëtuar, sepse ata mund të kenë fshirë shumë pjesë të tjera të survejimit. Ose zëlli tepruar dhe shefit më pash. Për t'i treguar shefave, prorëve, ministrit, kryeministrit, që çfarë ta do të çojnë se si survejojnë edhe selinë e Partisë Demokratike. Pra në momentin kur doli denoncimi i Babales, duhet të kujtojmë bujën e madhe që shkaktoi ky denoncim. Befasinë të cilën u kap në zyrtarët më të lartë të Ministrisë Brendshme përfshirë dhe vetë ministrin, dhe padyshim që strukturat e policisë janë përfshirë në një hetim. Qoftë edhe se kush ishte Babalja, si hyrje dhe si doli, nga e bëri, sepse po të kujtojmë, sot Babalja më shumë është bërë një personazh biblik, por në ditët e para ishte një mister, as kush nuk i dinte emrin, as kush është, as çfarë është, nga vjen, çfarë do dali, një bomb ku regjistru, kush e intervistoi, kush është ky personi, dhe
Në këto kushte, absolutisht që policia do përfshihej në hetime. Doni t'ju them gjë tjetër unë, se këto janë gjitha mëndësime. Doni t'ju them tjetër unë, doni. Mirë, ja kryetari i opozitës dhe opozita ka qenë kjo kështu. Merrni keni video, foto të tjera, se si kanë mbajtur në survejim Top Channelin, për shembull. Shikoni pa godinën e Top Channelit. Merrni pa kolegë tuaj, merreni pa gazetarin Turçani. Po them ka shumë aty se nuk dua ti përmend, po shikojeni pak, por çfarë mbajt në survejim Top Channel për shembull? Full screen, regjes po shohim. Kjo është foto në dosje, për çfarë? E mban operacionale Top Channelin, godina juaj është apo jo? Po, kështu duket. Po, është filmu ndarë. Kalonit e tjera është se është duke bërë punë në vetë ai ndjes nëse e përmend me kështu ky Turçani merr edhe shkon edhe plerat aty te Kazani. Kalonin foto tjetër se sa kështu. Tani një sekondë, të shpjegoj mirë se është shumë serioze kjo çështje. Një sekondë tani. Pa imagjinueshme, po patjetër pra, nuk mund ta relativizojmë. Nuk mund ta relativizojmë dot. Gazetar. Sigurisht Artur Çani për cilën për të sqaruar të gjitha rrethanat e mundshme. Prandaj po i them. Dhe nuk ka pasur në tim asnjë personazh aty në atë selir, deri në shumë kohë më pas, nuk ka pasur persona që mund t'i interesojnë këtu, besoj unë, as gazetari që flasin për gazetarin, drejtuesin e emisionit që publikoi pjesën tjetër të trafikut të drogës. Pra këta kanë mbajtur gjatë gjithë kohës në survejim njerëz që bëjnë punë në vet. Është njësoj sigur ju t'jeni kritik me qeverinë tani dhe qeveria t'ju vendos mbrapa operacional. Edhe mund ta ketë bërë, por ne po themi s'kemi prova. T'ju vendos mbrapa njerëz që t'ju survejojnë jetën tuaj, të shkeli privatësinë, të shkeli drejtat e njerëzit, mos respektoj asnjë institucion. Pra, kjo tregon që nuk ka institucione më në këtë vend. Dhe gjithashtu edhe video që na treguat ndodheshin fashikujt e kjo është fotoja për cilën flisnit? Ka pasur Artur Çanit, ndodheshin në fashikullin e çështjes sa Agron Xhafa. Për t'ja sqaruar, ka pasur një... Vetëm Agron Xhafa nuk gjendet në këto përgjigje. Ka pasur një çështje në... Ky është problemi i madh. Ose ka parë fashikullin e dosjen, ose fashikullin nuk e shikojnë. Niset hetimi për një njerëz që është i dënuar për trafik droge. Hetohet gjysma e Tiranës dhe vetëm ai që është dënuar për këtë gjë dhe është pjesë kryesore e historisë së duket atë sekonde. As i flet pra që detyruan dikten në Itali. Po jo quhen si turistë ato detyruan dikten në Itali pra. Po sigurisht që taksia e ministrit ishte vllai i bukur në shpinën e vet. Ishte vllai i ministrit dhe gjithë potenciali i ministrisë së brendshme në drejtimin e ish-ministrit merret me selinë opozitës, me gazetarat, me mediat, me gjithë. Përgjimi i gazetarëve, më thashë më kot para është një histori. Po histori që po thellohet. Është histori e informojmë për kontaktet me institucionet për të kuptuar versionin e tyre në lidhje me këtë që ne publikuam tani dhe që në studio. Unë personalisht jam në dieni që telefoni im është në përgjim, por duke qenë se s'kam çat fshehë. Ne kemi sekret, ne kemi për të nxjerrë për të shqetësuar. Jam informuar nga burime, absolutisht jam informuar nga burime shumë sigurta dhe besueshme të mia që telefoni im është në përgjim. Po kush? Por problemi është se nga strukturat e shërbimit sekret që merren me ka kohë, nuk e di. Dhe kjo është e pandërprer për shumë gazetarë. Tani ne shikojmë, kemi gjithë të kohë që flasim telefon, tani ne i thua. Ka orar pushimi që ndronë se mund t'jetë dhe joti pa kështu live, pa ndërmjetës. Shiko, se kjo mund t'jetë edhe për qeshur, po kjo është e rëndë, po më galën e shaka. Kjo është shumë e rëndë. Unë përpiqem se kaloj për qeshur sepse nuk mund ta konfirmoj për ta çuar në prokurori, por aty pam një gazetar i cili normalisht është ndjekur fizikisht, derisa është fotografuar dhe besoj që mund të ketë shumë persona të tjerë që janë përfshirë. Cila është lidhja e Turçani tani me pjesë e publikimit të një pjesë? Jo, mund të ketë një histori të tillë, sepse mund të jenë ato ditët e para në kushtet kur nuk dihej se kush është njeriu që ka intervistuar Babalen. Nuk ka justifikim fare. Ai ka dalë policia e shtetit nuk bën dot asnjë lëvizje pa vendim të prokurorit, sidomos njësia operacionale, por më tepër përgjimi i personave që denoncojnë, se këtu është denoncuar pjesa e dytë të trafikut kanabisit të emisioni i gazetarit Çani. Pra, ti të ndjekësh mbrapa gazetarët që denoncojnë, kjo është jo skandal, ti të përgjosh selin e kundërshtarit politik për të gjetur në mënyrë të palishme, përse qa do gjesh një? Turi sigur po pozon aty duket. Po, a e nuk e di se që është duke bërë, po edhe mundet t'ju pozoj, dhe sot ja ku jam, që ka për të fshehur, e kupton? Okej, unë di që kemi në lidhje drejt për drejt nga studio në Kosovë dhe avokatin Tom Gashi. Në fakt, ishte në lidhje drejt për drejt, pasi kishim planifikuar që në pjesën 2 të flisnim për dosjen dosje e cila e shikon zotin Salianji si të pandehur, që
ka të bëjë me kallëzimin e rrem në lidhje me çështjen Xhafaj. Nëse kemi gati lidhjen, doja të merr një koment nëse këto materiale i ka parë zoti Gashi, duke qenë se ka qenë avokati Albert Veliut, më falni, gjatë kohës që ai ka qenë në Kosovë në kërkim të azilit politik edhe në këto momente që flasim. Mirëmbrëma avokat. Mirëmbrëma, përshëndetje jeni. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Në fakt unë kisha planifikuar të pyesja në lidhje me klientin tuaj, nëse keni të reja rreth tij dhe vazhdoni ta mbroni edhe për çështjen që ka aktualisht në gjykat, që është çështja për kallëzim të rrem, por meqense Salianji na ndërfuti në këtë kanal të publikimit të këtyre materialeve. Ju i keni parë, i keni konsultuar, i keni poseduar këto fashikuj për cilët bëhet fjalë, duke qenë avokati Albert Veliut? Unë kam qenë avokati zotit Albert Veliu që nga tetori i vitit kaluar, kur ai është arrestuar në Prishtinë, në Kosovë, vjerisht që është arrestuar nga qendra e azilit, me qenë se ai ka kërkuar azil politik të në Kosovë, dhe ai ka mbetur në paraburgim parafërsisht për 2 ditë derisa rasti është dërguar në gjykat. Prokuroria e Kosovës fatkeqësisht i ka aprovuar kërkesën e krimeve e prokurorisë për krime të rënda në Tiranë dhe ka proceduar rastin për 2 vepra penale për të cilat faktikisht Albert Veliu nuk është përgjigjur kurrë në gjykatat e Kosovës, me qenë se atë ka mbrojtur e drejta ndërkombëtare që parashihet për secilin person i cili kërkon azil politik në një shtet, dhe Kosova duke pretenduar se është shtet demokratik, duke që i ka thyer rregullat e këtyre ligjeve ndërkombëtare, duke arrestuar atë edhe pse ka qenë në mbrojtje ndërkombëtare dhe vendore, dhe pasi që rasti ka shkuar në gjykat duke u thirrur në këto ligje, ai është liruar, rasti definitivisht është mbyllur sa i përket për çështja e tij për Kosovë, pastaj duket që rasti i tij haptas ka qenë rast politik, me qenë se pa marrë parasysh kush e ka shfrytzuar rastin Partia Demokratike apo eventualisht Partia Socialiste, duket që ky ka hyrë në një sandviç të paparaparë, qoftë qëllimisht apo rastësisht, dhe i ka kaluar deri me tani 3 shtete. Ai ka qenë në Kosovë në kërkesë të azilit politik, i cili është dhënë parafërsisht për 5 muaj, dhe pastaj pas arrestimit të tij, duke e konsideruar veten që nuk është i mbrojtur ashtu siç duhet dhe duke konsideruar se është në rrezik edhe në Kosovë, ai ka vendosur që të shkojë në Hungari dhe me qenë se ka qenë e ditur që një pjesë e familjes së tij gjendet në Belgjik, shteti hungarez duke i ditur këto fakte dhe duke e parë krejt dosin e tij ka vendosur që ta dërgojë në Belgjik, ku tani ai është në procedurën e kërkesës së azilit. Në Belgjik apo jo? Është në Belgjik. Në rastin e arrestimit të tij, sa i përket dosjeve për të cilët folët eni, ato nuk kanë qenë të proceduara në gjykatat dhe as në prokurorinë e Kosovës, mirë po kanë qenë transkripte të veçanta të përgjimeve apo të inskenimit të përgjimeve, ato besoj që do duhen që të definohet nga prokuroria në Tiranë dhe jo në Kosovë, dhe unë i kam parë ato do të transkriptet, ne nuk kemi dëgjuar asgjë me zë, përveç kjo pjesa mediale që është bërë rasti i tij tepër i famshëm, dhe duket që është viktime luftës politike. Unë besoj që e vërteta një ditë do të dihet, por Albert Veliu është tash në kërkim të sigurisë së tij dhe besoj që për një periudhë kohore të gjatë nuk do ta kenë në Shqipëri. Kam një pyetje nga Kam një pyetje nga gazetari Çollaku. Ka gjasa shumë të mëdha që të fitojë azil politik. Avokat, përshëndetje. Ju lutem, në dijenin tuaj, ndaj klientit tuaj, a ka pasur përpjekje nga personat të caktuar, me që ai ndjen në rrezik, personat të cilët mund të cënonin atij sigurinë, ose për ta joshur që ai të mbështeste një version tjetër nga ai që ka deklaruar? Unë nuk di mas pari çka ka deklaruar ai përveç asaj pjesës mediale dhe përveç transkripteve që i kemi marrë nga prokuroria e krimeve të rënda në Tiranë, dhe pastaj është keq përdorur, mund ta them edhe zyra e Interpolit, duke u lëshuar një fletares ndërkombëtar për vepra penale, thuja se te vepra penale pa marrë parasysh a kanë ekzistuar ajo, me qenë se askush në botë nuk ndiqet penalisht për kalim ilegal të kufirit në shtetin në të cilin kërkon azil. Unë nuk mund të di ato a janë të vërteta, por nuk janë, por e di që ka pas manipulime dhe ka pas tentim të kidnapimit të tij edhe në Kosovë. Të lutem me përsërit edhe një? A ndihe i rrezikuar nga kush nëse po, dhe ka pas përpjekje për ta blerë, për ta joshur, për të thënë diçka tjetër? Definitivisht ai ndihe i rrezikuar, por ai ndihe i rrezikuar edhe në Kosovë.
me qenë se kjo ishte edhe arsyeja e vetme për të cilën ai kërkoi dhe u largua normal që në mënyrë ilegale dhe shkoi në Hungari dhe prej atje përfundoi në Belgjik. Sigurisht që ka pas situata tepër të rënda për te, me qenë se ka pas si pas një tentim të kidnapimit të tij në Kosovë. Po. Avokat, do të pyes pasaj në lidhje me çështjen e re, kallëzimin e rem, se cili do jetë pozicioni i klientit tuaj në lidhje me këtë çështje, do ju pyes pak më pas. Duhet të them teleshikuesve që nëpërmjet jush unë kontaktova me Albert Veliun në telefon, në lidhje telefonike. Ai nuk pranoi të futet drejt për drejt me telefonatën e tij në emision, por u shpreh në telefonatën dhe në bisedën që pata me të, që nuk tërhiqet nga varianti i cili ka mbrojtur deri tani. Nëse ju kujtohet, Open ka qenë edhe në Kosovë, ne kemi intervistuar aty babalen edhe zotin Gashi gjithashtu, dhe sipas Albert Veliut ai nuk tërhiqet nga versionit Albert Veliu. Nuk tërhiqet nga versioni i tij. Të paktën kjo është avokat ajo që më tha në telefon, ju do na thoni më shumë më pas në pjesën tjetër në lidhje me këtë, por më thonin nëse ka diçka. E qartë, po ju e keni bëjë intervistën në zyrën time dhe Albert Veliu asnjëherë nuk ka deklaruar konkretisht se prapa atyre incizimeve, përgjimeve, apo çfarëdo që ka ndodhur të ketë qenë zëri i Agron Gjafaj. Ai ka deklaruar se këtë do ta thotë në kohë të përshtatshme, kur ai do të ndihet i sigurt për jetën e tij. Ai ka kërkuar që të merren kampionet e zërit të tij dhe të bëhen krahasime. Kështu që dilema është tepër e madhe dhe besoj që... E ka lënë të kuptohet sipas meje të paktën, po intervista aty është gjithkush mund të shkojë edhe ta dëgjoj. Okej, ne do të qëndrojmë edhe pak bashk avokat për të na dhënë shpjegimet e tjera, por edhe për shkak të insistimit të kolegëve. Të ndjekim edhe një herë videon të cilën ka sjell Salianji në studio. Ta dëgjojmë atë pa koment për shkak edhe të ambientales, të përgjimit ambiental për të dëgjuar edhe komunikimet mes personave që dëgjohen në video, ta dëgjojmë edhe disa herë sepse shikoj që ka interes sidomos edhe të gazetarëve. Ta ndikim edhe një herë dhe më pas do kalojmë në një hapësirë publicitare për të vazhduar me komentet në lidhje me këtë çështje. Nga stafi do doja të dija cilat janë kontaktet me prokurorinë dhe policinë në lidhje me videon që Salianji depozitoi në Open. Edhe një herë videon e depozituar sonte. Po marrë pra më që të marrë e madhe se. Po mos u tërmi ka shumë o plak, se unë kam 3 ditë që po më shikojnë ta dhe ç'është kjo sa më pa. Unë kam 3 ditë. Mos e lini me një sa e mirë. Po marrë pra më që të marrë e madhe se. Po mos u tërmi ka shumë o plak, se unë kam 3 ditë që po më shikojnë ta dhe ç'është kjo sa më pa. Unë kam 3 ditë. Mos e lini me një sa e mirë. Po marrë pra më që të marrë e madhe se. Po mos u tërmi ka shumë o plak, se unë kam 3 ditë që po më shikojnë ta dhe ç'është kjo sa më pa. Unë kam 3 ditë. Mos e lini me një sa e mirë. Po marrë pra më që të marrë e madhe se. Po mos u tërmi ka shumë o plak, se unë kam 3 ditë që po më shikojnë ta dhe ç'është kjo sa më pa. Unë kam 3 ditë. Mos e lini me një sa e mirë. Po marrë pra më që të marrë e madhe se. Po mos u tërmi ka shumë o plak, se unë kam 3 ditë që po më shikojnë ta dhe ç'është kjo sa më pa. Unë kam 3 ditë. Mos e lini me një sa e mirë. Po marrë pra më që të marrë e madhe se. Po mos u tërmi ka shumë o plak, se unë kam 3 ditë që po më shikojnë ta dhe ç'është kjo sa më pa. Unë kam 3 ditë. Mos e lini me një sa e mirë. Kjo ishte pra video, e këthën disa herë dhe me kërkesë të kolegëve në fakt, të cilët kanë insistuar, por gjithashtu edhe të burimeve, më thonë që sipas burimeve nga policia janë duke ndjekur çështjen tani, e kanë parë live dhe janë duke u përpjekur të na japin përgjigje. Lutem regjia vazhdoni, stafit lidhet me zyrat përkatëse shtypit të prokurorisë gjithashtu edhe të policisë. Në raste të tilla, në nivele të tilla, edhe për qytetarët e zakonshëm ka një procedurë që duhet shkosh përgjigjesh. Për rastin e prokurori i përgjithshëm apo prokurori i krimeve të rënda, kushdo që ka mundësuar këtë lloj veprimi procedurale, pa kaluar nëpërmjet gjykatës,
dhe grupi operacional që shkon në terren për të bërë të veprim duhet i marrë dhe shkresë me vete në çdo moment i pajisur me këtë leje ligjore për ta bërë. Në çdo rast tjetër, çdo autoritet që e ka bërë të veprim paligjshëm duhet të jetë i pandehur që nga ky moment që shfaqet. I pandehur në makinë autoriteti që ai person zyrtar që ka autorizuar njësinë pa një dokument ligjor, pa një vendim gjykate, pa një urdhër zyrtar, kjo është një punësi private. Aty tregohet një gjë. Nëse nuk ka një vendim gjykate, do të ketë një akuz konkret. Vetëm te u shpjegoj pak. Aty janë dy video të ndryshme. Është një video që fokuson mirë targën e makinës së liderit dhe pastaj ka shumë të tjera. Kjo është një ndër, kjo tjetra, një video tjetër domethënë, e dytë, e cila ka këto se si flasin apo komunikojnë policët me ai është zëri ambiental, nuk është me njëri tjetrin. Pra ata janë duket që i kanë bërë në ku diun sigur e kanë pronë në vet, vazhdojnë. Pra janë të bërë në kohë të ndryshme, Salianji këto filmime? Tani data fiks është aty, ja u them se kur, por fakti sot u mora me faktin se është skandaloze, është e tmerrshme, është e paimagjinueshme që mbajnë në survejim Partinë Demokratike, kundërshtarin, pra e përdorin se ky është thelbi gjithë kësaj. Se unë u them për shembull që nëpërmjet kësaj dosje këta më kanë kallëzuar mua, domethënë këta kanë bërë këtë dhe nuk kanë gjetur asnjë lloj prove, por kur them asnjë zero. Kanë bërë një, them unë 10.000 faqe, kanë bërë edhe pafundësisht xhirime dhe nuk kanë gjetur asnjë lloj prove, madje duhet ritheksuar që pasi ja ktheu Italia se këta dhe zërin apo marrjen e kampionit zërit personit akuzuar për trafik droge që hyrin burg në Itali e kanë marrë në kushte jo të mira, por gjithsesi, pasi e kanë çuar me një pagesë tjetër diku të një 15.000 pound tjera nga taksat e shtetit në një laborator në Britani, ai thotë që zëri është i ngjashëm. Dhe në këtë moment, gjithë policia e shtetit, gjithë strukturat shtetërore duhet të vjeshin mbrapa të kapnin trafikun e drogës. Këta vënë mbrapa të gjejnë në gjete opozita. E kemi denoncuar lajmin cili do që është i vëmendshëm, po sidomos media. Në këtë periudhë ne kemi denoncuar publikisht, prandaj vite kjo që ku janë provat që thot zoti Kikia, ne kemi denoncuar publikisht dhe ka publikuar një media, Panorama ka publikuar e para që mbahet në survejim me burime, ka shkuar 4 deputetë drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, që mbahet në survejim kryetari i opozitës. Në mënyrë të paligjshme nga operacionale dhe ai e ka mohuar. Tani ja ku doli prova konkrete se si njësia operacionale e policisë shtetit në përgjime zyrtare, që janë pjesë e fashikullit, ja ku e keni se si mbahet në survejim. Tani, se ky është gjithë diskutimit. Çfarë ndodh këtu? Në pjesa më e rëndësishme është që të dim pse në Partinë Demokratike, se nëse mund të ketë patur dhe një vendim gjykate që të survejohet Lulzim Basha. Duhet të jetë në dosje. Por Lulzim Basha nuk mund të survejohet, seria e partisë e opozitës nuk mund të survejohet edhe qoftë edhe për kryetarin e Partisë Demokratike. Në këtë moment, më fal, në këtë moment ka vetëm një gjë që mund të bëjë policia e shtetit dhe prokuroria të marrë në akuzë ish ministrin e brendshëm minimale dhe drejtorin e përgjithshëm policisë që kanë përdorur policinë e shtetit duke kthyer në polici personale për të shërbyer interesit personalisht. Do të sqaruar to rrethana prap. Pse është vënë seria e Partisë Demokratike në survejim, seria dhe pastaj për kryetarin e Partisë Demokratike. Po seria e Partisë Demokratike, një vendim gjykate për të mbajtur në vëzhgim selinën e Partisë Demokratike, do të ishte një vendim. Ata funksionojnë edhe me këto përgjimet 15 ditore që ka drejt shërbimi kontrollit brendshëm t'i bëjnë edhe pastaj fshinin dhe e Partisë Opozitës nuk besoj se ka leje. Manipulojnë me këto nga komunikimi i personave brenda makinës. Ajo është tjetër. Janë e ritheksoj, janë pjesëza, makina, pjesa tjetër ku... Sepse një nga zërat brenda makinës thotë që kam gjithë ditën që bëj këtë punë. Pjesa tjetër, po. Pjesat mund mos jetë një gjë e momentit dhe spontane. Ka një gjë tani të gjitha teknikalitetet unë ju se unë njoh dosjen me themel, e di se si kanë ngritur një akuzë të sajuar, e di se si kanë përdorur drejtorin. Tani aty ka përgjime tani që ta rikthejmë në vëmendjet publikut. Aty ka përgjime zyrtarët prokurorisë ku e gjithë akuza është ngritur mbi një Alizoti, që është Gjobaxhi, që është i dënuar etj, që thotë që më kanë ofruar para drejtori i përgjithshëm i policisë dhe një eksponent i lartë i Partisë Socialiste, nuk vazhdon hetimit e ata, që është vepër e rëndë, po thotë mban gazetarët. Ç'punga me gazetarët? Se po them unë e kam denoncuar, po të isha unë në survejim, unë nuk do kisha asnjë problem për shembull. Po kryetari i opozitës, po gazetari që ka denoncuar. Duke qenë se ju e keni lexuar dosjen. Zoti Kikia, se shkaq e rëndë sa duhet. Nuk mora pamje tjera të gazetarë që i kanë filmuar me familjet e veta, me fëmijë.
në punë vetë, duke ecur me fëmijë, foto që rri operacionale. Është kaq e pa imagjinueshme në çdo shtet. Sa na u shtet. shfaqin këto pamje dhe ato foto që pam për treguar që rasti është shumë serioz. Po, absolutisht. Por unë po përpiqem jo të shfaqsoj apo të justifikoj për të kuptoj më shumë. Kjo do të thotë, koha kur janë bërë filmimet, bëhet fjalë për momentin kur një person që presupozohet që ishte trafikant i penduar, jepte një intervistë që shfaqej në selin e Partisë Demokratike. Dhe automatikisht strukturat e policisë janë përfshirë të gjitha në veprime hetimore për të kuptuar se kush është ky person, nga vjen, kush e shoqëron, çfarë bën, ku shkon. Mos i sjellin absolutisht një njeri që një ekspert i këtyre çështjeve që më thotë që SHQB-ja nuk është e policisë. Jo, nuk e lidhe se prandaj po them që mos flasim. Shiko, ka një është e qartë fare. Makina, dhe nëse do të ishte kështu makina e deputetit, doja zotëri, makina e deputetit edhe nëse ditë edhe nëse do të ishte kështu, makina e deputetit nuk mund të preket. Deputeti me imunitet nuk mund të bësh as kontroll personal. Po jo, ka përgjuar telefonin. Ai ka fokusuar, ai ka sa më nuk e di njerëzit çfarë ka makina zotit Basha, ty do ngelin për ta shtuar. Nuk është kështu, nuk është kështu. Doni t'ja u them se çfarë bën ose nuk e din njerëzit. Policia e shtetit ka vendosur në survejim dhe i ka treguar, ai ka vendosur targën dhe këtë për të treguar shefit vet që ja ku është kjo, ja ku e kanë vendos. Se unë nuk i kam parë, priti marrjem ato të tjerat. Unë po them, me kaq është një super skandal që është e pa imagjinueshme, gjitha këto që thoni ju nuk preket asnjë. Zero. Sepse shkojnë pasaj të djegja mandateve. Deputeti nuk mundi bësh kontroll personal, nuk mundi bësh kontroll banesa, pa marrë autorizim për aprak, nuk mundi bësh arrest, nuk mundet ta mbash nën. Se jemi sidomos se lija pasaj, nuk ndodh në asnjë vend, ka ndodhur një herë në Amerikë dhe ka ikë presidenti amerikan. Çfarë diskutojmë përgjime ato të Watergate? Këto janë të njëjtat përgjime luftë. Jo, përgjime ambientale. Përgjime ambientale. Jemi ndjetin soi, përgjime ambientale. Po janë filmuar njerëz që hyjnë që dalin më zotëri bisedë, ne nuk e dim se ku ka shkuar, ne dim vetëm kaq sa kemi sot. Po di është diskutimit pasaj dhe po të shohësh se çfarë ndodh më tej, ne nuk dim. Ne dim kaq që se lidhje partive nuk ka histori botërore duke qenë se ju keni lexuar dosjen ku janë këto filmime brenda. A ka skripte në dosje ku flitet për këto përgjime? A ka material të zbardhur ku thuhet që filan datë u kryen përgjime ambientale në selin e Partisë Demokratike? Kush hyri, kush doli, për çfarë u bë? Prandaj po them përqendrohemi, nuk ka asnjë lloj vendimi, nuk ka asnjë gjë të shkruar për kryetarin e opozitës, nuk ka asnjë gjë të shkruar për mua që sot jam i pandehur apo jam në akuzë nga prokuroria. Fare. Unë jam në akuzë vetëm se ka thënë një personazh që e ka emrin Alizoti. Aty për të gjitha këto përgjimet ambientale në seli. Është seli apo des, është makinë e kryetarit të opozitës, është seli e opozitës ajo? Nuk ka asë një justifikim, nuk ka asë një gjë të shkruar. Këto unë i ka marrë sot nga kurioziteti, i kemi pas edhe nga gjykata, se ka qenë e bëri prokuroria erën e parë e krimeve të rënda në rastin e kaluar të hapur, dhe ato nuk janë as sekrete timor, sepse i kanë nxjerrë vetë. Edhe përgjimet që në nxorëm erën e parë, që na ndihmuan të konfirmonim përgjimin që është bërë ambiental në Alizotin, janë përgjimet që i kanë nxjerrë vetë prokuroria. Me njohurit është skandal. Unë bashkoha me ty, po me njohurit e mia në fushën juridike, nëse unë do isha prokuror dhe do kërkoja një trafikant droge të penduar i cili po dëshmon për ministrin e brendshëm në selin e Partisë Demokratike, unë këtë njeri nuk do shkoja të kërkoja ke Ministria Bujqësisë, zotëri. Jo, nuk janë ato ditë dhe nuk ka justifikim fare. Unë, si prokuror, do kërkoja absolutisht të kqyrja këtë seli, sepse ky zotëri, po ky zotëri që duhet kërkohet duhet kapi atë që akuzohet për trafik droge, jo te denuncon. Sepse më duhet ty të erdhi ai që akuzohet për trafik droge, të erdhi si zotëri e nxorë për jashtë. Ti do ndjekësh dëshmitarin. Kush është ky? Dëshmitarin e ka aty. Ky njeriu shfaq si dëshmitari X, si penduar i mafjes. Dhe është absolutisht e justifikuar. Por e bërë në mënyrë klandestine mban shumë herë. Jo, nuk ka. E bërë në mënyrë klandestine mban herë, po them. Mirë, okay. Por e bërë në mënyrë klandestine në shkuptim.
Po sepse është pa vendim gjykata. A mund të qartësoj tani se gjitha këto janë dy përgjimi ambiental që do hetohej në momentin kur doli Babalja, kush është ky njeriu? Kush e ka regjistruar? Është të pravdhënë. Përgjimi është bërë përgjimi ambiental është disa ditë mbrapa. Nuk mund të ketë, po e them, edhe për imunitetin që kemi pasur, por edhe për asnjë lloj arsye nuk ka rast në historinë botërore që të mbahet në survejim Selia e kundërshtarit politik e opozitës. Për më tepër, skandali bëhet më i rënd, kur përdorimi është nga ministri i Brendshëm që është në akuzë të drejt për ndihmën që jep vllait vet trafikant droga. Nëse do të kishte institucione, gjë e parë arrestoi personazhin fjalë, mbaj në survejim, dikush mbaj në survejim. Lije i lirë 3 ditë nëse doni, 4 ditë një javë, mbaj këtu, nuk lejoj jashtë si qiku vllai ministrit i akuzuar, mbaj në Shqipëri, shikoj se cilët janë personat që kontaktonte, shikoj a kishte kontakte me vllain dhe mbaj në përgjim ai, s'ka një përgjim të ati zotris, se që ditën e parë e morën në nxorën jashtë. Nuk ka përgjim ambiental të ati se me ka shoqërohet, cili është grupi strukturuar kriminal, se cila është vepra që bëri denoncuesi Albert Veliu, që denoncoi një trafikant, ti edhe për më tepër që është momenti e ritheksoj që ka policia dhe e ka mbyll punët, e ka kap dhe e ka liruar. Pra nuk jemi më në situatën, ti po kap njëri që ka denoncuar, ti kap atë që kryen trafikun e palishëm. Sepse kjo është një histori ku ty të vjen dikush dhe të thotë që o zotri, ky është vrasësi, ti merresh me atë që vjen. Ndiq njëherë atë. Sepse po t'jep 1, 2, 3, 4, 5 prova. Po heqim të, po Turqani çfarë lidhje ka? Po Top Channel-i çfarë lidhje ka që mbahet survejim? Apo dhe këtu të Top Channel-i do t'i shohësh në një kështu? Kanë ta indicien që intervistën me Arizotin, ku thuhet që Ardi Veliu ka paguar Arizotin e tjera, e ka bërë Florenc Hoxha. Kjo mund të jetë një arsye. A mund të jetë kjo një arsye që ta të qartësoj të gjitha tani. Ne po merremi me themelin dhe diskutimi është, kjo është një pjesë e pa ngjarë, e pa imagjinueshme skandaloze heqim. Tani, të hym detajeve të dosjes, shtetasi Florenc Hoxha është thirrur nga prokuroria, është pyetur ashtu siç janë pyetur dhe shtetas tjerë për këtë. Këto janë përpara publikimit të asaj videos, ata ne kemi mbajtur se nuk e mendonim që mund të ishte ai personazhi, e kanë sjell në selin e Partisë Demokratike, në borr, mbase gjejnë një foto me mua, apo mbase për t'i bërë një foto me një deputet tjetër për ta lidhur që ja e njohin, nuk ka asnjë lidhje me asnjë deputet, por do thënë për publikun nuk se njoh fare se kanë takuar asnjëherë. Pavarësisht se e kanë sjellë qëllimisht aty për të dhënë dorë. Dhe po njësoj, ja se si, ja u them unë se si. Ka ardhur, e justifikon kjo, domethënë të përgjimin ambiental. Tani Babale si kanë bërë dhe unë intervistë bie kam qenë edhe unë. Ai ka ardhur, por nuk kam thënë se kjo është kush e ka dhënë, kush e ka bërë. Kjo dyshohet që kjo është ja çfarë vërteton. Në atë kohë mos ka lidhje te makina kryetare ka qenë gazetarja Nila Hoxhën tentativa për ta ardhur. Dakor, po kjo do të thotë që duhen survejuar gazetarët. E kam rithënë më përpara, po e them tani se erdhi prap diskutimi. Këta e kanë sjellë të zotrin, Alizotin, për të bërë në një foto me mua rastisht për të thënë që ja, nuk e njoh këtë para dhe nuk e njoh si mund të bëj unë kallëzim në bashkëpunim, kur unë nuk e njoh fare Babalen para se të vinte kjo çështje. Ku e njoh unë atë? Se unë duhet ta njoh dikë, duhet ta njoh Basirin, dhe them Basir, shko bëj këtë, gjej atë etj. Kjo është çmenduri. Po dhe nëse do të ishte kështu që vijej në survejim ai, nuk ka punë fare, është pjesa tjetër, është ditën, është te partia, ka shkuar, e ka dhënë shpjegimet Florenci, edhe shtetas tjerë që janë survejuar, por s'ka lidhje fare këto me çështjen. Ne jemi tani në një çështje tjetër, që këta nga zelli për t'i treguar shefit vet që e përdorim policin personale dhe e kemi personale, ne po vim në këtë nivel që ne edhe përgjojmë këtë, e përdorim personalisht, si të na do qefin e përdorim për trafik droge, e përdorim për trafik kokaine, e përdorim për të godit kundërshtarët. Këta me që varen nga ministri direkt, ta i ka përdorur ministri, do ne ka Sa shërbimi i kontrollit që është varësi direkte e ministrit, dhe ata kanë marrë porosi dhe urdhën nga ministri. Pra, nëse kemi të bëjnë me këtë fakt, pa gjendur në dosje, si shtohet Saliani, një dokument nga gjykata që autorizon një sirë përkatëse pas kërkesës prokurorisë për të mbajtur në vëzhgim një person, disa persona, kjo nuk mund të ndodhë. Se ka një nxitim dhe e dekonspiron zellën e prokurorisë të pamatur në këtë rast. Ne kemi 184 që ka 3 vjet që hetohet. Kemi 339 që ka rreth 2 vjet e gjysmë që hetohet. Çështja e Babales ka më pak se një vit dhe është hetuar, ka mbaruar, është angazhuar një qamet i madh oficerës policie, prokuror dhe shumë mirë që kanë hetuar, që të mësojmë në të vërtetën, por diferencimi në këtë dosje për nga pesha dhe rëndësia është i dukshëm. Dhe
mungesa e dokumentit zyrtare, autoriteteve përkatëse që drejtësia i autorizon për të vendosur, të spionosh, apo të gjurmosh, apo të përgjohësh. Mund tjetë ka shpëtuar në dosje, sepse përderisa s'lidhën mas dokumenti një përgjigje nga zyra të shtypjes së institucioneve që u takon përgjigje në lidhje me një tjetër ekspert. Ata janë profesionistë, nuk e di se si mund ta kenë përcjell. Më shkruan, nuk përbën fakt regjistrimi i përpunuar. Shkon pa vlefshmëri në gjykatë nëse është Nuk e kuptoj si gjuhë regjistrimi përpunor. Është jashtë procedurës dhe pa vlefshmëri në gjykatë. Ne po hym në teknikalitetet tani. Janë dy regjistrime të ngjitura të bëra në kod ndryshme. Procedurale dhe ligjore. To mund të jenë të bëra në kod ndryshme dhe të ngjitura me njëra tjetrën, domethënë mund të jetë janë të ndryshme se ka shumë, po ja them. Janë dy, e shpjegova unë, janë dy të ndryshme ka, e disa ka aty. Janë brenda dosjes. Aty ka pafundësi. Pse janë ngjitur të me njëra tjetrën? Pse janë? I kanë gjitë montazheri, nuk e di për çfarë, ka bërë për janë dosje kur nuk dëshmojnë gjë. Lutem, ja pra sepse njësia operacionale e policisë shtetit nuk i ka bërë këto për hatër të hetimit apo për hir të hetimit. I ka bërë se i ka interesuar të mbajnë në survejim opozitën. Dhe i ka shpëtuar disa, të shohim nëse ka tjera se janë 40 CD. I ka shpëtuar. Po, më thot regjia që ishin dy të veçanta, por i bashkuan se ishin të shkurtra. Po ju them vetë pjesën e parë, se unë nuk do ju tregoj gjithçka ka dosja, do kemi kohë. Do kemi kohë. Çdo serim sepse janë janë bashkuar për shkak se ishin vetëm pak sekonda. Por po ja u them që këtu policia është përdorur në mënyrë të palishme për survejuar opozitën, kaq. Nuk bën prova, jo. Edhe këto që thotë zoti Gike, nuk përbëjnë prova të fara. Një njësi që është e policisë shtetit, tani më edhe në dokument zyrtar është përdorur pa diskutim me Ministrisë së Brendshme. Jo me Policisë së Shtetit pra. Po Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit. Tani një pyetje kam Salianji, në qoftë se këto ishin. Ministria e Brendshme është më politike, është akoma më keq. False. Po pse Policia e Shtetit nuk është politike sot? E bën akoma më politike. Sigurisht. Të përgjim, nuk. Në qoftë se nuk ka patur një vendim gjykate, në qoftë se është kaq flagrante, pse do ta kishin futur në fashikuj, nuk e kuptoj. Se në qoftë se ka qenë, qëllimi ka qenë, pra, përdorimi nga Ministri i Brendshëm i potencialit të ministrisë apo të strukturave të veta, por interesa personale, pse do ta fusin në fashikuj, se mund ta mbaten zyrën e vet. Mendoj që është një gabim sepse ka mbetur sepse jo pa sa fashikuj ishin aty dhe sa pak njerëz janë ata. Nuk kanë mundur të pastrojnë gjithë dosjen. Atë u jam edhe shpjegimin për të, se kam një shpjegim. Nëse do të kishte një shpjegim kështu supersticioni për ata që besojnë, do të thotë që ka Zot. Po ajo që është konkrete është që prokuroria dhe policia e shtetit ka qenë maj që ne nuk na jep këto. Pra prokuroria dhe policia e shtetit dhe institucionet, unë në momentin që u mora në hetim, kam bërë shkresë sepse e kanë detyrim ligjor që të më japin brenda 15 ditësh gjithë aktet e dosjes të fashikullit. Këta i kanë mbajtur deri sot 9 muaj mbrapa, sepse janë përpjekur të fshehin një pjesë, i kanë futur në një dosje, në një thes gjitha. Të heqin përgjime, të fshin përgjime, të heqin këto survejimet ambientale, etj. Ju kanë shpëtuar disa, të shohim se mund t'ju kanë shpëtuar dhe tjera. Prandaj them që këta në dosjet që krijojnë vetë, shiko çfarë prodhon. Për kontrolloni mirë se mund të kenë një pjesë përgjimi që kanë bërë me shefin e tyre, kanë futur brenda ndosjes. Imagjino se çfarë kanë dosjet që këta i mbajnë fshetas dhe i ruajnë me fanatizëm. Tani le të thot dikush që pse, ore, po mandatet pse i ladi, po institucionet, ja pra me mandat jemi ne. Nuk lejohet me ligj. Fare. Ja ku i me mandat, me imunitet parlamentar. Lere më pasaj çdo lloj rregulli dhe ligji tjetër. Nuk mund përgjohet një qytetar, një qytetar i thjesht nuk mund përgjohet pa një gjykate. Jemi ende në kushtet, me kaq sa kemi tani këtu. Jemi në kushtet e një përgjimi modest. Sepse makina Lulzim Bashës kur del në rrugë nuk e mbulon targën, më zotëri, nuk i ve pelerina i kur ecën. Nuk është çështja se kanë. Cili është ndryshimi me çështja se kanë ndjekur motor makina këtu? Nuk është se kanë ndjekur ty si person me shërbime dhe plakardë. Personi që ka shkuar te makina dhe është ofruar personi për vendosja e kameras përballë selis Partisë Demokratike. Fokusimi i kameras për t'i treguar shefit që ja ku ka. Tani unë nuk dua të vazhdoj më tej se nuk dua të spekuloj sot për të thënë tej, por ju them këto që duken. Pra qartazi në survejim, selia e opozitës, makina e kryetarit të opozitës dhe gjithçka tjetër që e kanë përdorur që nga krijimi i dëshmitarit, që nga fabrikimi i provave, që nga presioni apo që nga shkuarja edhe se mbas ai do ta thotë vet, po e dini ju që avokatit të gazetarit i kanë thënë që pranoje këtë ta bëjmë me punë komunitet që ti mbetet PD apo ja?
Që pasë një ofertë për... Pra, këta kanë shkuar dhe kanë përdorur çfarë do lloj mjeti, çfarë do lloj forme për treguar që këtu është gjë. Përpara se të kalojmë në një aksië publicitare, regjia më njofton që është në lidhje telefonike drejtori i policisë Dibër. Edmond Tarka, jo nuk ka lidhje me këtë çështje, ka marrë për dosjen e Dibrës. Përshëndetje. Përshëndetje zonja Ajri. Përshëndetje zoti Tarkaj. Ju uroj për emisionin. Ju jeni edhe një herë, ma konfirmoni? Edmond, jam drejtori aktual i Dibrës, drejtori i policisë Dibrës, zoti Edmond Tarkaj. Përse i keni telefonuar emisionit? Arsyeja e telefonatës është sepse u vura në djeni nga familjarët e mi, që zoti Çollaku më ka përmendur emrin, duke thënë që një nga vëllezërit e mi është kapur me drogë në Lesh. Gjë që nuk është... Ka qenë Bego, jo. Gjë që nuk është e Ka qenë vërtet. shefi i komisariatit Bego, jo. Dakord, po që se shumë, më falësh mua. Thash, nërsa për ju thash ka pas akuza nga opozita për çështje të kësaj situate. Më thamë familjarë thash që më shpërnëm në emri dhe arestimi i vllajt tim në Lesh. Gjë që s'është e vërtet. Nuk është për vllajt tuaj. Po për akuzat, jeni dakord me qenë se na morët vetë në telefon zoti Tarkaj. Ka bërë akuza opozita në lidhje me implikimin tuaj, thot Basir Çollaku në shitblerjen e votës. Nuk them unë, por nuk jam prokurori. Jo, thot opozita pra. Por akuzat janë Më vjen keq, po nuk mund merrem unë në këtë pjesë. Unë jam në detyrë dhe vazhdoj punën e punojësit policisë si drejtori i Dibrës. Miru pafshi. Dakord. Faleminderit. Ja dhe kjo çështje u sqarua. Do kalojmë në një hapësirë publicitare dhe do të vazhdojmë. Vazhdojmë të themi që jemi në pritje të informacioneve apo qendrime zyrtare nga institucionet përkatëse. Ishte një dëshmi pse dosja 184 nuk hetohet. Ecën nga dalë. Pse në ç'kuptim? Ishte një dëshmi, pra zotëria Shpjegoj pak. tu mund kontribonte për të treguar se çfarë ka ndodhur në 2016 dhe çfarë informacioni ka. Po nuk guxoi ta bënte këtë. Jo, sqaroi vetëm pozicionin e vllajt të tij. Sqaroi pozicionin e tij dhe iku. Mund të kontribonte. Ne thamë shumë gjëra këtu për dosjen 184. Nëse do ishte interesuar për të vërtetën, mund të kontribonte, por nuk kontribon. Nuk kontribon askush në këtë dosje sepse e din që është patate e nxehtë. Edhe nuk mund të marrë pjesën. Që të rikthehemi sërish problemet të kësaj dosje. Do të rikthehemi pas hapësirës publicitare, të kërkoj ndjesë jep më një herë pas publicitetit se jam me 12 minuta vonesë. Publicitet dhe rikthehemi. Rikthehemi, jemi live për gjithë ata që sintonizohen tani dhe janë tani pranë televizorit në orët e shikues. Kujtojmë që në pjesën e dytë të emisionit Ervin Salianji që është në studio ka depozituar në emision një video ku duket në përgjim sipas tij Selia dhe lideri i opozitës. Duket se si fokusohet makina e liderit të opozitës dhe Selia gjithashtu. Këto materiale gjenden në fashikujt e çështjes së Agron Xhafat, cilat i disponon Salianji. Okej, ndërkohë që presim një përgjigje zyrtare nga institucionet deri tani të shurta. I kemi komunikuar me to, nuk kanë drejtorit përgjigje. Tarka, të drejtorit policisë Dibrës. Po? Ai në fakt nuk u tha për atë, por ai donte të sqaronte që vllai i tij është në rregull. Po vllai i tij është drejtori i mirëmbajtjes së rrugëve në ARSH, më thonë, në autoritetin rrugor shqiptar. Me 26 shtator 2016 është arrestuar vëllai i shefit komisariatit, pra i Bert Agës, Pajtim Aga, të cilit janë gjetur 320 gram kokainë. Që është në hetim akoma. Robert Aga është në hetim komisariatit. Ky është arrestimi që është bërë. Robert Aga është në hetim tek dosja 184. Me 26 shtator 2016. Dhe nuk është zani i drejtorit të policisë i cili na mori në telefon. Vlaj i drejtori është ARSH, i Edmond Tarkaj që na mori në telefon është ARSH. Kjo është ideja, apo jo? Po. Nëse Robert Aga shefi qarkullimit të qarkut Dibër dhe vëllai Pajtim Aga është arrestuar me kokainë në 26 shtator 2016. Pjesë 184-s thotë. Referuar arrestimi është 26 shtator ndërhyrjes së drejtorit policisë, në fakt emri i tij u përmend si nga Antoni edhe nga Basiri, lidhur me përgjimet e mundshme që ekzistojnë në këtë dosje, dhe ky ka qenë edhe burimi informacioni që ai është informuar që emri juaj u përmend në këtë studio. Gjithsesi.
Ai do të sqaronte pozicionin e vëllait e tij. Pra, po u përmend emri i drejtorit të policisë. Dhe u përmend si një nga drejtuesit lokal të përgjuar, përfshirë, pra, drejtorin e policisë, drejtorin e shëndetësisë, drejtuesit e arsimit, pra që janë drejtori të cilët... Dhe komisariat të përmend. Po, që janë drejtues institucionesh të cilët emrohen nga qeveria dhe që normalisht gjatë fushatave elektorale konsiderohen si ato njerëzit që... E pyetëm Kikia, po si QP nuk pranoi të përgjigjej. Pikërisht pra, këtu doja të dilja në përmbyllje të pjesës 2 të emisionit. Ne në fakt do kishim shumë të tepër interes që drejtorin ta pyesnim lidhur me pretendimet tashmë publike të përgjimeve që janë kryer apo rolin që ka patur policia e shtetit gjatë zgjedhjeve të pjesëme lokale që janë mbajtur në Dibrën, dhe ai refuzoi të fliste. Dhe një nga problemet që vazhdojnë tjenë dhe që e mbajnë ende shumë gri këtë çështje është mos avancimi i hetimeve. Është ndër të pakta të raste kur edhe për dosje shumë të ndjeshme me shumë të tepër material sekret që kanë bënë me trafiqe ndërkombëtare apo deri dhe me terrorizëm, kur ishin historitë e ekstremistëve islamik që lidheshin me rekrutimin e luftëtarëve xhihadist për llogaritë ISIS-it, nga hetimet rridhte vazhdimisht informacion dhe mediat merrnin kontakte me zyrtarë të përfshirë apo të pyetur. Nga dosja e bunkerizuar Dibrës në mënyrë absolute askush, asnjë gazetar nuk ka parë asnjë cop letër. As Wikileaksi. Të gjithë kush flasim, përfshi edhe ne këtu, flasim mbi bazë hipotezash apo deduksione politike. Ose me ata që kanë parë, ose me ata që kanë regjistruar. Pra dore tret. Jo, dore tret, dore 2 minutë. Dore parë prokuror, dore oficeri i policisë. Por, dore tret që dëgjon deri tani nuk po them që nuk është marrë asnjë pyetje. Por asnjë gazetar nuk di të thotë që cili zyrtar është marrë në pyetje nga prokurorët. Po ke 2 prokurorë të larguar. Po çfarë është pyetur, çfarë ka thënë? Vonesat kanë ardhur nga largimi i prokurorëve. Kjo unë po them çfarë avancimesh dhe çfarë do edhe po ndjek drejtori e quaj pa pranueshëm qëndrimin e tij që vjen sqaroj pozicionin e vllajt dhe nuk vjen sqaroj pozicionin e tij personal lidhe me çështjen. Unë tani, nëse dikush do mund të na konsiderojë këtu nga kjo studio, vërejtjen e kam drejt për drejt dhe ekskluzivisht për prokurorinë. Kjo çështje është absolutisht më e ndjeshme se çdo çështje e mundshme trafiku apo edhe terrorizmi ndërkombëtar. Sepse mbi këtë çështje sot është ngritur kaosi më i madh politik. Mbi këtë çështje është ngritur sot kriza më e madhe politike që po përjeton Shqipëria, duke krijuar precedentin e parë të braktisjes së parlamentit nga opozita. Dhe është absolutisht jo thjesht detyrë ligjore, por shumë herë më shumë se sa kaq. Detyrë e prokurorisë që këto çështje ti zbardh në mënyrë absolute dhe sa më shpejt, sepse duhet të sqarohet publikisht. Në fakt, shtrati një krize politike. Kjo është shtrati krizës politike dhe nuk do ketë as negociata dhe as bisedime pa u sqaruar këtë çështje. Dhe këtë kanë dorë prokuroria. Gazetarët di një gjë të tjera, tani më thot një burim nga prokuroria, nga brenda prokurorisë, nuk mund ta nxjerr të. Më thot, për sa kohë shefi i komisariatit është zyrtarisht në hetim, domethënë që ka një hetim. Janë darë, ka dalë. Hetimin e morën vesh në që ka. Ka zyrë përgjimesh në prokurorinë e përgjithshme, shpjetur Arben Keshi, më thonë, nga prokuroria për këtë çështje. I cili është? Kush është Arben Keshi? Është zyrtar policia, unë nuk e njoh, më thonë emrin, burim nga prokuroria. Pra, nuk është kaq e bunkerizuar. Sigurisht është e bunkerizuar, sigurisht që ka një sekret shumë të madh hetimor për të çështje, por disa emra kanë dalë. Robert Agaj është në hetim, kjo dihet, ish shefi i komisariatit të Peshkopisë dhe ky punonjës i policisë Arben Keshi që sa më dhanë të njësë. Unë doja të nga të policisë Dibrës është shtuar policia lokale në hetim. Kur fole për bunkerizim, nuk që këta janë në hetim mund të ketë shumë të tepër se sa kaq. Të njëjti fortifikim ishte për dosjen e Durrësit. Më thuaj, cili dinte më shumë se sa që mund të hipotezohi deri në momentin kur dikush, atje lart, për arsye të vetat politike, shkëputi 5 rrjeshta. Më tha në fillim që Dako ka folur me Avdyllajt,
u tha nga Partia Demokratike, nuk u besua... Po prapo, jemi në kushtet kur u tha. Por pastaj do në përgjimet dhe dinim që Avdyret kanë folur, tani dim që atje në Dibër kanë folur ca me ca të tjerë, por... Ne dim që ka prokuror që largohet. Ne, jo vetëm atë, ka dhe vendime gjykate, ka përgjimet quar në gjykatë me marrën e vendime. Po të them, publikisht për dosjen e Durrësit, të vetmet përgjime që disponohen publikisht janë ato që një zyrtar shumë i lartë, në një moment caktuar, shkputi një qerek faqe nga dosja dhe na e hodhin e nuk është ashtu. To janë verifikuar. Janë 2 vendime gjykate, një në shkallë parë, një në apel, që dosja e Durrës nuk është vetëm Durrës. Çfarë përgjime është edhe Lezhë, është edhe Kuksi, është një dosje e përbashkët atë. Është edhe Sarana, ka 9 qarqe. Nuk është vetëm një dosje ajo. Dhe 2 vendime të gjykatës që kanë nga 600 faqe secili, 1200 faqe ka mund në zyrë dhe kanë bërë përgjime. Ka reaguar Sali Berisha në Facebook, për çështjen e Durrësit, që pretendojmë gjithë deri sot e kësaj dite, që janë bërë 10 emisione, janë ngritur 10 akuza, është kërkuar arrestimi i Dakos në sa e sa konferenca shtypi, vetë Dako nuk është marrë akoma në pyetje. Për çfarë hetimi më flet? Nuk është marrë Dako në pyetje, është kapitull tjetër, sepse nuk është marrë. Po për hetimi të fort. Por që ka përgjime ty. O zotri, unë nuk po dyshoj që ka përgjime. Unë po them që nuk janë vendime gjykate, janë bërë prezent. Informacioni është i kufizuar. Informacioni është i kufizuar sepse veprimet janë shumë të kufizuara dhe veprimet janë shumë të bunkerizuara. Po them një detaj, tani nuk doja ta nxjerrja, por po e them. Një punojës i prokurisë nuk po e themi të çfarë është, më ka takuar personalisht dhe më ka thënë, shiko, ne kemi pjesë të dosjes që nuk duhet dalin e tjera se kjo po e dekonspirohet edhe mos të shkojnë. Është një momentot kur zyrtari socialist, nuk po e them emrin tani sepse nuk duhet ta nxjerr të plot, e ka bërë pazarin me Abdylaj për një grup, për një fis, e kanë thënë një shifër për një grup dhe ai ka thënë, shiko, sa këta u kemi thënë dhe para 2 vjetëve, t'ja u përgjysmojmë të radhë, mos japim po aq. Dhe këtë më ka thënë vetë zyrtari që punojës i prokurisë që e ka parë dosjet, por nuk mund të dalin do në media, unë nuk e kam zirë dhe nuk përmënd asnjë dhe nuk mund të them të, nuk mund të vë gishin personit që është përmëndur në fjallë dhe prandaj s'po e përmënd. Se s'është e bardhë mi të zezë, por informacione ka. Po ta kishe unë besoj që s'do të të mbante deli gazetarit pa e nxjerrë. Nuk është problemi tu të nxjerrim emrin e njeriut, tu problemi është që të nxjerrim fenomenin, të nxjerrim se çfarë ka ndodhur në 2017 në Durrës dhe në qarqet e tjera. Dhe tani që kuptohemi vetëm ne, se tu shohim vetëm ne dhe opozita që do ta përdorë të për kartë politike. Përse nga dosja e peshkopis nuk ka asnjë rresht të rrjedhur. Pse nuk ka? Sepse është ruajtur me më shumë kujdes dosja 184. Sepse janë bërë shumë pak veprime. Pse janë bërë pak veprime dhe pse është ruajtur me shumë kujdes? Sepse se te dosja 339 kanë ndërhyrë ndërkombëtarët te 339, se 339 është pjesa politike e dosjes 339, prandaj është 339 është pjesa e zgjedhjeve. Ndërkombëtarët, partnerët ndërkombëtarë, hynë të 339 se i dori trafiku i drogës. Dhe bashkë me përgjimet për trafikun e drogës, dori përgjimet e zgjedhjeve. Dhe u bë kapitull më vete. Ndërsa 339 sot del sheshit dhe asnjëri nuk hetohet për nxjerrje të hetimit, që prapë është një nxjerrje e hetimit, sa hapet një fjali nga 339 bëhet hetim. Disa gazetarë janë në hetim, shpallin në hetimi për nxjerrje të sekretit prokuroria. Për 391, jo për zgjedhjet, jo për dosjen e Abdylaj, për dosjen e Abdylaj, le të dalë, s'ka asnjë problem për prokurorinë. Nuk ka asnjë problem me politikën. Sa pa afrosh të selit e partive bëhet çështja e zgjedhjeve, bëhet hetim, pastaj pse doli kjo pjesë, ky fashikulli, ndërkohë që ka dalë një fashikulli në komentin e Sali Berishës para 7 minutash, Super Watergate i Edvin Kristaq Urrëties. Miq, Salianji nxorri fytyrën reale të Edvin Kristaq Urrëties dhe klikës ti. Ky është statusi i Berishës në Facebook. Në një akt stalinist antikushtetues në një skandal si Super Watergate, Edvini vendosi në përgjim ambiental selinë e Partisë Demokratike, kryetarin e saj Lulzim Basha dhe drejtuesve deputetët saj. Kjo është tyra reale Edvin Kristaq Urrëties dhe klikës së tij. Qytetar, imagjinoni se ku mund të arrijë skizoidi Edvin Kristaq Urrëtia, ky bastard i xhelatëve të diktaturës hoxhiste, Sali Berisha. Kjo është gjua me cilën e përshkroi këtë moment ish kryetari i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha. Okej, edhe një hapësirë publicitare, më pas dua të di nga zoti, nëse kam në linjë, ndoshta ma jep përgjigjen tani. Zoti Gashi. Po.
Ju kërkoj ndjes, po emisioni mori një rrjet të paparashikuar, kisha planifikuar të bisedonim gjatë. Me qënë se shkoj kështu dhe në fakt fokusin e ka marrë video e depozituar nga Salianji. A mund më thoni ju do vazhdoni të ambroni Albert Veliun edhe për kallëzimin e rrem depozituar në Tiranë? Unë nuk di se do të ketë lanë Tiranë për shkak se dosja e tij, përveç nëse prokuroria vendos që ta dërgoj rastin për të gjykuar në mungesë. Unë nuk besoj se mund të jetë gjykimi i drejtë nëse ai gjykohet në mungesë, por po ju them atë, unë nuk mund të shndrohem nga avokat në dëshmitar, mirë po mund të jap një këshill prokurorit, është fare lehtë që të zgjidhet kjo çështje, sepse duket që rasti i zotit Albert Veliu është më tepër dosje politike apo kriminale, mirë po besoj që ai duhet të ketë prokurori prova se kush i ka ofruar zotit Albert Veliu shumën prej rreth 200.000 euro. Kjo është çështje kryesore sepse duket që ai ka qenë i nxitur, por mund t'ja u them me përgjegjësi të plot pa u shndruar në dëshmitar se këtë nuk e ka ofruar Partia Socialiste dhe askush nuk e ka ofruar në emër të Partisë Socialiste, por sipas informatave që i kam unë në LAN, kanë qenë persona të tjerë të cilët unë nuk mund t'i them, nuk mund t'i emnoj për shkak të pozitës sime si avokati i zotit Albert Veliu, prapë them që mos të shndrohem në dëshmitar. Definitivisht rasti nuk duket aq i vështirë sa bëhet, edhe pse është çështje më tepër politike se kriminale. Ju po thoni nga Partia Socialiste nuk ja kanë ofruar, po nga Partia Demokratike, po nga Partia Demokratike? Unë e thash që Partia Socialiste nuk ja ka ofruar asnjë cent, ndërsa partitë të tjera nuk dua t'i përmendi, sepse unë nuk thash nuk du të shndrohem në dëshmitar për shkak të pozicionit tim si avokat. Po ju po e bëni, kur thoni që Partia Socialiste, ju po e bëni, në momentin që thoni që Partia Socialiste nuk i ka ofruar, jeni duke e bërë dëshmitare. Jo, definitivisht unë as nuk kam pas ftesë dhe nuk besoj që do të kem ftesë që të ftohem në cilësi të dëshmitarit, por unë po e them që nuk i është ofruar asnjë cent nga Partia Socialiste dhe besoj që Albert Veliu këtë e ka sqaruar edhe në emisionin që është incizuar në zyrën time, por sido që tjetë, ju duhet ta kuptoni pozicionin e Albert Veliu, i cili gjendet me 2 fëmijët e tij dhe me gruan e tij në Bruksel duke kërkuar azil politik pasi që i ka kaluar përveç Shqipërisë edhe 3 shtete të tjera, gjë që është rasti jashtëzakonisht i rëndë personal për te, mirë po rasti sigurisht që politikisht të shfrytëzohet nga të gjithë ata që dojnë të marrin pojnë politik, apo që eventualisht të godasin kundërshtarin politik. Zoti avokat, normalisht jemi njerëz dhe jemi shumë të ndjeshëm dhe ndaj pozicionit tij personal apo familjar, por po ashtu jemi të prirur edhe për një të vërtet të madhe të historisë të tij për shkak edhe të përshtjellimit që krijoi veprimi i klientit tuaj. Ndaj është shumë e rëndësishme që këto gjëra të sqarohen edhe përtej pozicionit të tij personal. Ndaj, unë doja të dija, duke qenë se ju përjashtuat të mundësinë që ato para për cilat ai flet të jenë ofruar nga Partia Socialiste, sikurse u aludua, për çfarë i janë ofruar para zotit Veliu? Pavarësisht se kush ja ofroi. Duket që ai ka hyrë në një kurth, siç e thash më herët, në një lloj sendviçi dhe duket që ka qenë i shfrytzuar, por unë prapë them sepse nuk mund përsëris disa herë. Nuk mund ta shndroj vetveten nga avokat në dëshmitar, por unë personalisht e di se ka pas edhe kërkesa të personave të tjerë që nuk janë të Partisë Socialiste, që të bëjnë pagesa në raport me punën time që e kam bërë në mbrojtjen e zotit Albert Veliu, por unë kam një kontratë të shkruar me te dhe definitivisht persona të caktuar, por jo të Partisë Socialiste, i kanë marrë llogarinë time bankare të bankës ku është dashur të derdhin mjete financiare në emër të Albertit dhe Albertit bëj pagesën e shërbimeve të mia. Kështu që zinxhiri është fare thjesht dhe në anglisht i thojnë follow the money. Kështu që nëse ju mendoni që zoti Veliu fare let mund të dihet e vërteta në këtë rast. Këto para janë hedhur. Jo, nuk janë hedhur. Ju mendoni që zotit Veliu i janë ofruar para për të bërë një dëshmi të rrem? I janë ofruar? Jo, thash ashtu. Unë vetëm e thash që ju pyeta a mendoni, apo zyra e prokurorit në Tiranë fare let e ka që t'i gjej çështjen e parave që atij janë ofruar, nga kush janë ofruar, ata persona kanë porosit këtë çështje, e cila më tepër duket që është dosje politike kriminale, mirë po Albert Veliu definitivisht është
faktikisht i sakrifikuar për këtë çështje, për çfarë arsye ka ardhur te kjo, e din ata të cilët kanë qenë të involvuar në këtë çështje. Dhe ai këtë sigurisht që nuk mund ta shpjegoj qartë derisa është në kërkim të azilit politik, sepse për azilin politik atij i duhet që ta vërtetoj se jeta e tij është e rrezikuar në Shqipëri dhe ai këtë do ta bëj. Avokat, falenderoj shumë për lidhjen drejt për drejt, do kemi rast të qëndrojmë edhe më gjatë bashkë, pasi çështja sigurisht nuk është mbyllur e me sa duket do të vazhdoj. Faleminderit që ishit me mua sot drejt për drejt nga Prishtina. Faleminderit avokat për disponibilitetin. Publicitet dhe rikthehemi për pjesën e fundit. Okej, jemi në fund, kam vetëm pak minuta, në mungesë të përgjigjeve të deri tanishme, kolegët do të vazhdojnë me insistimin e tyre nga institucionet. Një koment për videon e publikuar dhe më do më duhet të mbyll, nuk kam minuta, do mblidhemi një herë tjetër për super dosjet, edhe 339-ën, edhe Bëbalen, edhe... Nëse lam të 339-ën... Në fakt i lam të 339-ën, po nuk kam minuta. Përshëndetim kolegët tanë të Birnit, që bën atë hetim të jashtëzakonshëm dhe që dhanë një shërbim të jashtëzakonshëm dhe duhet i bashkë me Klodianin Lalën, kuptohet. Por të kthehemi tek dhe besoj që do të jem pikërisht këta tani përsëri që do na ndihmojnë me zbardhjen e këtyre kolegët tanë, se gazetarët kanë dhënë kontribut shumë të pavarur dhe shumë domosdoshëm në të gjitha këto dosje që janë, duke përfshirë dhe Babalen këtu, duke përshëndetur dhe Jetmir Oldashin këtu që ka bërë një goxha punë me çështjen e Babalit dhe ka rrezikuar mjaft për këtë çështje. I cili është edhe ai në prokurori për kallëzim të akuzë. Njësoj si Salianji. Te u lexoj akuzën që... Pra, shikoj çfarë kemi tani. Kemi një akuzë dhe që është bërë në kundër një personi dhe përveç atij personi të gjithë tjerët janë të akuzuar. Kjo është një gjë që nuk shkon. Në një shtet ligjor të drejtë, ne duhet të kishim një hetim të dy anshëm, jo vetëm në krahun që akuzoi, por edhe në krahun që u akuzua, apo jo. Minimalisht duhet të kishim në një shtet të drejtë. Aty ku drejtësia do të prevalonte, do të kishim dy palë të paktën të hetuara dhe pas një hetimi të mirë, pa lejuar asnjërin nga personat në fjalë të shmangë hetimit siç u lejua, Agron Xhafa, ne sot mund të kishim një rezultat shumë më të mirë nëse ai do të ishte këtu në shërbim të drejtësisë shqiptare. Mendoj që kjo është një çështje e paragjikuar që në fillim nga policia dhe nga prokuroria në shërbim të pafajësisë së personit të akuzuar, dhe prandaj jemi këtu sot ku kemi të akuzuar gazetarin, kolegun ton, dhe akuzuesit e opozitës. Kikia? Unë vazhdoj të jemi mendimit që i akuzuar më i madh në këtë rast është organi i akuzës, i cili jo vetëm që nuk i ka zbardhur, por përkundrazi ka kontribuar për ta bërë sa më gri të gjithë situatën, duke i shërbyer jo vetëm mungesës së drejtësisë, pasi e theksoj edhe një herë, këto janë çështje ku nuk kërkohet thjesht vendosja e drejtësisë, mbi të gjitha kërkohet zbardhja e vërtetës. Në këtë rast më shumë se sa ndoshkimi i personave ka rëndësi e vërteta, sepse e vërteta ka futur të gjithë vendin, shoqërinë dhe politikën në një konflikt të paprecedent. Ndaj kam ngul që nëse në çështjen apo në historinë e përfolur, e pretenduar të Dibrës, ka realisht shkelje më shumë se sa ndoshkimi apo dënimi me 3 muaj apo 4 muaj burg të një drejtori, ka rëndësi të dalë e vërteta se çfarë është bërë në atë zonë. Nëse në rastin e Babales, më shumë se sa dënimi një njeriu që ka folur duke thënë vërtetën, apo ka gënjur, ka rëndësi e vërteta për të marrë vesh, sepse është vënë një qeveri në akuzë ose një opozitë në akuzë. Ndaj, prokuroria nuk ka thjesht një detyrë ligjore sot, ka një detyrë madhore. Okej. Po. Thjesht për të përsëritur disa gjëra që janë thënë që prokuroria i ka, po bën sikur nuk i shikon. S'pari njerë komunikimi mes Albert Veliut, i njohur tani si Babalja dhe Geron Xhafait është në disa raste. Komunikimi ndërsjellët i telefonik, i dokumentuar tani më. Dhe
dëshmia e parë e këtij zotërisë të akuzuar, që është larguar, thotë që unë nuk e njoh fare. Pra ka shumë çështje që ajo është tërësisht e mbyllur. Diskutimi është këtu, që gjithë qeveria, gjithë institucionet shtetërore, gjithçka në këtë vend përdoret personalisht. Çfarëdo gjë tjetër që të marrësh ta e sjellësh në studio? Po pse nuk kam qenë ndonjëherë? Unë këtë kam bërë gjithkohë, shërbim publiku të më gjemë. Pse më ndonë se kam këto shashkat mua, këto më gjisin akoma më shumë. Nëse ka gjërat e tjera në dosje... Pa diskutim që jo vetëm në këtë dosje, po dhe në rastet të tjera, ne do të jemi të disponueshëm e do të bëjmë publike. Pa diskutim që duhet thënë një falenderimi madh, mua më takon për shkak se si sekretar për Aksionin Qytetar në atë periudhë, që jam marrë me denoncimet edhe kam pritur njerëzit për këtë jo vetëm për këtë rast, po për shumë raste të tjera denoncimesh të aferave të korrupsionit apo të narkotrafikut, përfshirë dhe shkuarjen në për fusha kanabisi, duhet falenderuar pa diskutim Jedmir Oldashi, e ka vazhduar pjesën e dytë, se përveç se kanë bërë regjistrimin, ata kanë shkuar dhe kanë gjetur edhe lëndën narkotike, kanë gjetur apo kanë bërë biseda dhe kanë gjetur edhe kanabisen. Pra, e gjithë çështja është skandali për masave të mëdha, kush fut pasaj edhe përgjimin e Selis dhe përgjimin e Partisë Demokratike, bëhet më shumë se Watergate në hotel i përgjonin, ndërsa kjo është në Seli, është në njerëz me imunitet, është rënje e çdo institucioni në këtë republik dhe nuk e di se si mund të ishte, po e thash edhe më përpara që kush është supersticios, thotë që ka Zot. Çollaku jam fund, të lutem. Po, ka një thënie Dan Brown në një nga librat e tij kur shprehet se po rojet kushëruan. Ne kemi roje institucionesh, roje ligjore në fakt, dhe këtu jemi në një situatë të emergjencës kombëtare, sipas meje, qeverinë, parlamentin, shërbimin informativ, prokurorinë, vettingun, opozitën që po emërohen, të gjitha i kontrollon një njeri i vetëm. Dhe nuk kemi asnjë sistem tjetër që të balancojë këtë lloj pushteti. Tashmë vim në momentin ekstrem edhe të përgjimit të opozitës zyrtare, se kjo është opozita zyrtare, dhe garancit e çdo individi në Shqipëri, për të qenë i lirë, për të marrë drejtësi, për të qenë i pavarur, për të respektuar kushtetutën, janë zero. Këtu ka një përgjegjësi ekstra, do të thoja, prokuroria e përgjithshme dhe prokuroria për krime të rënda. Nëse në këtë dosje ka materiale të cilat janë përcjell kështu, hajtë ta mbushim me thesë, ta çojmë atje jashtë procedurave ligjore, pa vendimi gjykate, pa urdhra të certifikuar nga autoritetet që ligji u njeh këtë tagër, atëherë ne duhet kemi persona që merren nën akuzë, merren të pandehur. Ke procedura se si jo, ka dy lloj procedurash për përgjimin, po ndryshe do na duhet edhe një tjetër. Nëse në dosje janë përcjell dokumenta, të cilat janë urdhëruar nga ministri i Brendshëm, nëse nuk ka një vendim siç me aq sa ne dim sot, nëse përgjigjen janë bërë nga shërbimi i kontrollit të brendshëm, që është strukturë që varet nga ministri i brendshëm dhe në atë kohë ka qenë zoti Xhafa, dhe bëi fjalë për historinë të vllajt, të cilën askush se pa vetëm i dëgjoi emrin, u mor si turistë dhe vajti atje për të vojtur dënimin për trafik droge, pikërisht për këtë akuzë që akuzonte njeriu që Babali apo Art Veliu që po themi, edhe gazetarët e këtë histori tjetër. Atëherë, ku është pozicioni i prokurorisë për të marrë pandehur ata persona që kanë shkelur ligjin, qofshin politikanë, qofshin deputet, qofshin kushdo qofshin ata? Fsheja, strukja e prokurorisë në këtë situatë, duke mëson asgjë, duke e lënë çështjen të pezullt, duke ngecur pastaj 184, 313, 331, sepse te prokuroria ka një gjë të rëndë që ne e kalojmë her pas here tangent. Sa po një dosje shkon afër mbylljes prokurorët shpërndahen në parrrethe. E gjen një gjë një prokuror, e gjen prokurorin tjetër, dhe pastaj derisa kalojnë afatet. Për çështje kompetencë, për çështje procedurale, dosja shkon në magazin, i pandehuri shkon në shtëpi. Nuk ka më minuta, sigurisht kolegët do vazhdojnë me thellimin e çështjes që ka të bëjë me përgjigjet e institucioneve, por edhe nëse ka materiale të tjera të ngjashme, si janë autorizuar, cila kanë qenë qëllimet e tjerë. Me Open jemi këtu së bashku te në orën 21. Faleminderit kolegëve, faleminderit zoti Salianji, natë e mirë të gjithëve.